Mirëmëngjes të gjithëve, miq të dashur, mirë se vini në Wake-upin e kësaj të ende. Mirëmëngjes të gjithëve, ja të kemi live në Wake-up për ta nisur ditën bashkë. Në fakt duket se dita i deti ka të qarta që nga nata në fakt shiu nuk ka përfunduar dhe sot jemi zgjuar me një vesh të konsiderueshëm. Po, e morëm lajmi që përgjithsisht mes javës deri në fund do të kishte rreshje dëndrua shiu, edhe kështu ndodhi edhe pas ditën e dishme, do të thotë që nga pasditja gjithë mbrëmjen, po edhe natën ka patur rreshje, edhe shtuar vëmendja ndaj zonave problematike. Jemi lagur, është e pamundur të mos lagesh para shkosa rreshit. Kanë qenë goxha, le të konsiderueshme. Është vërtet. Ama për më shumë informacion sot mbi diçka që duket më së qartë, ama në vlera i marrim nga Meteor, nga kolega jon Adiola Bani. Mirëmëngjes Adiola. Mirëmëngjes Isli, mirëmëngjes Oli. Mirëmëngjes. Si u zgjove ti sot? Mirë, por me shi, me shumë shi. Me shumë shi. Mirë, këto shirat e shumë për ty normalisht përbëjnë ngjarje, përbëjnë lajme dhe besoj që në një farë mënyrë në punën tënde, për te i faktit që askujt si pëlqen shiu, ka disi më shumë lëvizje, le themi, apo jo? Pa. Na trego më shumë tani. Në fakt shira do të vjojnë të mbeten prezent në territor edhe ditën e sotme, ku mesatar dhe intensiv paraqiten kryesisht në zonat qendrore dhe jugore të territorit dhe gradualisht situata po përmirësohet në veri, por gjithsesi do të mbeten prezent shirat edhe në zonat veriore. Parashikohet që dita e premte të sjellë rënje të intensitetit të shirave, ku në zonat veriore dhe në zonat qendrore do të ketë më pak rreshje shiu, ndërsa shira mesatar do të mbeten edhe ditën e nesërme në zonat jugore të territorit shqiptar. Për sa i përket temperaturave të ajrit, sot kanë mbetur konstante gjatë mëngjesit, por do të kemi rënje me 2 gradë në vlerat e mesditës, duke bërë që maksimumi ditën e sotme të zbresi në 20 gradë Celsius, ndërsa dita e premte do të sjellë rënjet e temperaturave edhe në vlerat minimale dhe në vlerat maksimale, duke bërë që termometri të luhaten nga 3-4 gradë Celsius në zonat malore mëngjesi, deri maksimumi pritet ditën e nesërme 19-20 gradë Celsius. E qartë. Territori i Kosovës gjithashtu paraqitet me vranësira të dendura dhe rreshje shiu ditën e sotme, ku intensiv paraqitet në zonat jugore të territorit të Kosovës, ndërsa pjesa tjetër e territorit deri në orët e pasdites do të ketë shira mesatar. Ndërsa dita e premte do të sjellë përmirësim të motit në Kosovë, do të kemi shira të përkohshëm, por që gjatë orëve të pasdites moti do të jetë i kthjellët ditën e nesërme në Kosovë. Adiola, ne të falenderojmë ama përpara se të shkëputemi bashkë, na thua për afërsisht sa mund të zgjas kjo situatë rreshjesh në Tiranë dhe jo vetëm gjithë Shqipërinë. Në fakt parashikohet që edhe gjatë fundjavës të kemi rreshje shiu dhe kryesisht 10 ditët e para të muajit nëntor do të kemi prezencë të dukshme të vranësirave dhe të rreshjeve të shiut në territor. Duket sikur pjesa që nuk ka rënë shi edhe gjithë muajt që kanë qenë të thatë është në një farë kompensojnë tani në nëntor. Në fakt nëntori është muaji më i lagësht i vitit në territorin shqiptar dhe në klimën mesdhetare, kështu që prandaj thot nëntori mamoni Arilin. Mamori thatësirën. Adiola, të përshëndesim shumë, dëgjojmë nesër. Faleminderit Adiola, ditën mbar. Për gjatë minutave në vijim, miq, duke qenë se shirat kanë qenë edhe goxha në mënyrë të pandalshme në thuajse gjithë territorin e Shqipërisë, do përpiqemi të lidhemi me qytetet kryesore të vendit, me korrespondentët tanë për të kuptuar dhe për të parë nga afër si është situata. Ju e dini që shpesh në fund vitit diskutojmë për përmbytje, sidomos duke përmendur Vlorën, pastaj Lezhën, Shkodrën gjithashtu. Do të bëjmë një lidhje edhe me Gjirokastrën Rrugës gjatë minutave me program për të kuptuar nëse ka problematikë të shtuar në këto orët e fundit. Kështu që qëndroni me ne për të mësuar më shumë, sikurse bëni çdo mëngjes. Edhe para me se ju përshëndesim është trampolin nga Shed. Rikthehemi në program, është momenti për të parë tani bashkë ditët kryesor 7:14 shënon ora e saktë. Tek Top Vision.tv ju sot lexoni mes tjerash mbi aktualitetin, po vinte nga Belgjika në Rinas arrestohet 30 vjeçari i kërkuar, lajmi i parë ky. Bëni kujdes, moti keq në Shqipëri jap paralajmërimet e policisë. Hapet impjanti i parë i karburantit pa karbon në botë. Rezultati i zgjedhjeve në Kosovë mund të përfundojë në kushtetuese. Nuk ka rrëmbim alarm fals në aeroportin e Schipolit të Amsterdamit. Atentatori lihet në burg, Redian Raja mohon akuzat, gjurmët ju gjetën në makinën me armë. Alkooli, 44 viktima në timon, 1/4 e viktimave nga aksidentet në gjendje të dehur. Fermerët nuk po shesin çmimet e perimeve shumë herë nën koston e prodhimit. Ndërkohë, 71% e shqiptarëve nuk kursejnë, 27% e mbyllin muajin me shumë vështirësi.
Tek topvision.tv gjeni më shumë detaje, ndërkohë tek Gazeta Shqip online lexojmë Leverkusen fitojnë ndaj Atletikos dhe hynë në garë për kualifikim. Ndërkaq Atalanta befason Manchester City-n, merr pikën e artë në Champions. Ecim me zhvillime tjera, skandali për një hec në Tepele në favor të firmës firmosin fëmijë emigrant dhe të vdekur. Arrestuar në Rinas, vrasësi nga Lazerati ekzekutoi efektivin e Reneas për drogën. Kalojmë tek lajmi tjetër, fiziku nuk tregon asgjë rre gangsterin dhe nuk lejon shokun ta vrasë, pamjet bëjnë xhiron e botës. Moti keq në vend, rrezik për mbytyje në Shqipëri, çfarë do ndodh në 3 ditët e ardhshme. Ndërkohë keni shkuar dyer në vend dhe rrezik për mbytyje lakohet edhe përmbytja. Kalojmë tek lajme tjera, me lot në sy përballë vettingut, gjyqtari kërkon konfirmimin në detyrë. SBA-t paralajmërojnë Gjermaninë kujdes nga kërcënimi rus, shkruan Gazeta Shqip. E mitura shqiptare sulmonte ëmën 12 herë me thikë dhe habit me deklaratën. Perla braziliane kualifikon Juve në Bayern ja del në fund. Rëmbet avioni në Holland, situatë dyshimt rrethohet aeroporti. Shpërndahet parlamenti britanik, Johnson përfundojnë Brexitin ose ju pret një spektakël horrori. Kalojmë te Gazeta Shqiptare tani për të lexuar disa prej titujve që ofron ajo. Ditmir Bushati kujtohet pas 6 vitesh ministër, dështoi modeli Y në Shkodër, Rama po rehabiliton Serbin. Juventusi fiton në minutat e fundit, kualifikohet Bayerni, pse e zëvendësoi Sari Cristiano Ronaldo. Nga vrasja e gjyqtarit Konomi, vdekja e zëvendës drejtorit të Shishit dhe atentati ndaj prokurorit, të gjitha rrugët të çojnë në Lals. Reagon prokuroria Arta Marku, ka nisur verifikimi fakteve ndaj atentatit në Dojit. Po te kandidati që ndrojmë, gjykata lë në burg Redian Rajën. Tani koleg gazetar miq. Në momentin që emri Redian Raja, kur lakohet bëhet Redian Rajën. Kështu që idheni një sy edhe kapitulli të lakimit. Kush është biznesmeni fuqishëm në Tiranë që po i rrezikon karrierën gjyqtarit Besnik Muçi? Vipat që gjetën dashurinë jashtë famës, së shpejti dasmë, MC Kresha zbulon vajzën që i rrëmbeu zemrën. Ndërkohë në foto kemi Gentian Zenelajn. Qytetari kërkon regjistrimin e tokës në ujë, Artan Lame flet për përplasjen për pronat. Më shumë në brendësi, këta janë të gjithë shpirt vdekur dhe shpirt ndyrë, shpërthen gjekmarkaj në bulevard dhe fotot atyre që përndoqin martirët, kush duhet jetë hero. Modeli Partisë Socialiste në Shkodër dështoi, Ditmir Bushati flet hapur dhe i përgjigjet Ramës për Valdrin Pjetrin, ky qytet nuk nënshtrohet nga krimi. Debati për erojnë dhe bulevardit, historiani Uran Butka, shkruan Panorama, u nderua vetëm njëra anë, nacionalistët tu përjashtuan. Më tej tek panorama.com.al lexojmë e sqarovam atë që ka çekiçin jemi shkund. As brek me vesh s'kemi më, korruptoi gjyqtarin, si siguroi eurot Gentian Doda. Interesante se si gjatë ditëve në pjesën më të mirë të portaleve lexojmë edhe fjalë jo fort hishme, ama fjala brek është censuruar tek Panorama. Me sa duket është turp. Skandali, fëmijë emigrant vdekur dhe të burgosur firmosin pro ndërtimit hesit. Presidenti i Bundestagut gjerman kritikon presidentin Macron për vetën ndaj Shqipërisë dhe Maqedonisë për negociatat. Rreshje intensive, shtrëngata e rrezik për mbytjesh, Ministria e Infrastrukturës në gatishmëri, ja çfarë pritet 3 ditët në vijim. Dhe ju rikujtoj se për gjatë minutave në program do të lidhemi me korrespondentët në qytetet kryesore, aty ku përgjithsisht nga situatat e rreshjeve të shumta ka patur ndër vite përmbytje për të kuptuar se si është situata sot, teksa jemi kthyer në këtë të enjte pas një nate me rrebesh shiu. Ndërkohë zgjedhet në Partinë Socialiste riorganizim për sfidën e vitit 2021, Rama proces me shumë pjesëmarrje, po shkojnë drejt zgjedhjes së delegatëve të Kongresit. Balla nga Elbasani, Partia Socialiste mbetet partia më e madhe, Bashkimi Evropian duhet mbajë fjalën për hapjen e negociatave, Shqipëria i ka bërë detyrat. Basha citon raportin e Bankës Botërore, sot korrupsioni renditet si ndër më të rëndit në botë.
largimi I trinjve plagë e madhe. Analiza Lorenzo Angeli si është opozita sot është atë dhe unesër. Janë më pak se një ekip kalçetoje që mbajnë peng vendin Basha, Shqipëria nuk ka asnjë bashki, shumë shpejt zgjedhet parakoshme parlamentare dhe lokale. Për të shkuar tani bashkë tek shekulli online ka për titull kryesor takimi I Bashës në Shkodër, I riu, kemi mbetur aq pak sa s'po bëhemi dot as për kalçeto. Kryebashkiaku I Pukës harron premtimet, 2200 banor pa qendër shëndetësore. Aksident ndërkohë në aksin në Elbasan Librasht plagosën 3 antarët e familjes. Përgënjeshtron mediat shqiptare, babai Alvin në Berishës djali im është ende në kamp. Korrupsioni është rritur, banka botërore, kompanitë shqiptare më shumë rrushfet se 6 vjet më parë. Toka dhe zëna nis aplikimi për ndarjen 1.8 milion eurove. Macron dhe Xi marrëveshje për miliarda dollarësh si angazhim për tregtinë e lirë. Dhe pas shekullit shkojmë tek koha jon. Stuhi dhe shtrëngata gjatë 3 ditëve ministria priten përmbytje në gjithë vendin. Banka botërore, korrupsioni në Shqipëri shumë keq se 6 vjet më parë. KLP-ja, të nisë hetimi për prokurorin Arjan Doi. Ambasada e SHBA-ve reagon ashpër për rrjetin 5G, disa gjëra nuk janë për shitje. Kur krimi dhe mafia bëjnë ligjin në maxhurancë. Flet Vasili mbi Ramën rëndojnë 3 vepra penale, prokuroria të hetoi. Lulzim Basha e Dirama 120 milion euro koncensione për 12 vet. Lame në Sarand nuk bëjmë dot legalizimet, kanë pallate ministra, deputet e tjerë. Basha nga Shkodra shumë shpejt zgjedhet parakoshme parlamentare dhe lokale. Presidenti Ilir Meta dekreton 2 ligje, Basha me trinj në Shkodër të rrëzoj modelin e qeverisjes. Reforma zgjedhore me diu listat e hapura rrisin përfaqësimin. Për të kaluar te gazeta Tema tani pa humbur kohë, lexojmë titujt kryesor, 14 vjeçaria shqiptare godet 12 herë me thik nënën e saj në gjumë. Gjyqtari I apelit Artur Kalaja përballet me dyshime për trajtim preferencial. Dosjet në makinën e Arjan Doit, ngushtohet laku, Artamarku vën nën e tim prokurorin. Mafia pronave nga ekonomi tek vdekja misterioze e zëvendës drejtorit të Shishit, kronologjia e krimeve që rastësisht të çojnë tek gjiri I Lalzit. Tradhtia që Emmanuel Macron I bëri Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut, I dashur muç, jemi të dënuar të jetojmë në qenefane. Lexoni tek Tema gjithashtu, Sali Berisha kriminal barbar që më do të vdekur ja si më kërcënoi me jetë dhe nxiti grupet kriminale. Përse u lërasin të gjithë në ekranet shqiptare? Po, nuk e kuptoj pse përtasin të gjithë në ekranet shqiptare. Arjan Doi, ekzekutimi skandalajt ekonomi dhe përfolja Blendi Fevziut, një histori me shumë pikpyetje. Lajmi I fundit nga gazeta Tema, shkojmë tani tek politiko.al. Zgjedhje lokale në SHBA, kush janë shqiptarët që triumfuan mes tyre një prokurore nga Tropoja. I dyshuar për atentatin ndaj prokurorit, kush është Redian Raja, 2 ngjarjet e bujshme ku u përfshin në të shkuarën. Investigimi I BBC-s, qindra taksim mund të punojë me licenca të blera në Londër, menaxheri shqiptar apre e kamerës së fshet. Ju sekuestrua pasuria 12 milion euro, kush është biznesmeni nga Fieri Truri, organizatës që drejtonte rrjetin e kokainës në Ballkan. Kryeministri irlandez deklaron shqiptarët rekord kërkesash për azil në pas Gjeorgjinë dhe Sirinë. Zgjedhje lokale në SHBA, kush janë shqiptarët që triumfuan? E lexoni më shumë në brendësi me më shumë detaje sepse e pam këtë lajmin në pjesë të mirë të portaleve, denoncimi I Çupit në fshatra dhe kripa blihet me listë në dyqane. Kreu I PD-s tregon zgjidhjen për shëndetësinë, 1200 euro pak për mjekët dhe 700 për infermierët. Vlen mendja, jo gjinia, deputeti kritikon politikën shqiptare, gra dhe burrat marioneta nuk I duhen vendit. Dhe Basha tregon për shkollën që u braktis nga 30 rinj, plaga më e madhe, emigracioni I rinis. Shpejt tek Mapo tani, mapo.al shkruan video, arrestuan rina si shumë kërkuari për vrasjen e oficerit Reneas. Flet mjeku që denoncoi koncensionet në shëndetësi tek Mapo. Basha shumë shpejt do të kemi zgjedhjet parakoshme. Spanja arrestuan 6 shqiptar me një super fabrik droge. Artamarku urdhëron verifikimin e prokurorit Arjan Doi. Kush po rrezikon karrierën e Muçit del në sken emri ndërtuesit. Atentatin ndaj prokurorit Ndoi, syze tradhtojnë Redian Rajën. Dukagjin ekzekutohet pranë banesës babai I 3 fëmijëve. KLP-ja kërkes Artamarkut nis një hetim disiplinor për prokurorin Doi. Rama kadastre Durrësit në rrethim kriminal, çdo I gëzojnë pronat. Tek lapsi.al shkojmë tani për të lexuar, shtohet presion amerikan, jo 5G kineze për celularët shqiptar. Ditmir Bushati voton kundër Partisë Socialiste për rrezikun rus, çfarë detyrash nuk ka bërë Edi Rama. Gjithçka duhet dini për Redian Rajën të dyshuarin në atentatin ndaj prokurorit. Skenari modeli norvegjez për një zgjidhje për Ballkanin Perëndimor, Truri
Turi i Bashës, rreziku një fuske 3, ka 2 ditë ky lajm tek lapsi. Shifrat për serama ndryshe nga FMN-ja gënjen për borxhin publik. Në makinë me të tmerrshmin e Sukthit, atentat prokurorit sulmuar nga Rama. Skandali mjeku që denoncon grabitjen kolosale me koncesionin e sterilizimit. Kalojmë tek Monitor, tek portali fundit që të shohim në këtë të enjte. Qeveria rrit me 45% financimin për PPP-n e rrugës së Arbrit e çon në 460 milionë euro. Deri në 2022 në skemën e pensioneve shtohen në 48.000 përfitues, koston 105 milionë euro. Një vrasje në çdo 5 ditë, Shqipëria ndër vendet me normë më të lartë në Europë. Edhe Bergh ul parashikimin për rritjen ekonomike të Shqipërisë, PPP-t e papërgjegjshme një prej arsyeve. Fondi Monetar Ndërkombëtar analizon Europën sa e rrezikuar është Shqipëria nga Brexiti dhe e fundit Banka Botërore, produktiviteti i firmave shqiptare të tekstileve 5 herë më i ulët se mesatarja e Bashkimit Evropian. Shpejt miq, shkojmë edhe tek kursi i këmbimit valuator për ta përmbyllur fashën informative të këtij mëngjesi. Në pjesën e parë të programit, $1 sot këmbet me 111.2 lek. Kemi euron që këmbet në vlerën 123.2, franga zvicerane me 111.6 dhe paundi britanik me 142.7. Ndërkohë raportin euro-dollar, sot $1 këmbet me 0.9, eurocent dhe €1 sot këmbet me $1.1. Ky ishte kursi i këmbimit valuator. Thën këto, Smash Mouth me All Star. Sot është data 7 nëntor 2019 dhe rikthehemi në program për t'ju treguar tani disa prej ngjarjeve që lidhen me datën 7 nëntor të viteve ndryshme, edhe duke nisur me stresin që nuk ka kalendar, me sa duket, nuk ka ditë që njerëzit nuk e përjetojnë për fat keq, duhet thënë. Ama sot është dita e ndërgjegjësimit kundër stresit. Si ditë u vendos nga organizata ndërkombëtare e menaxhimit stresit për ndihmuar në sigurimin e informacionit zgjeruar për të gjithë, por gjithashtu edhe strategjive se si mund të adresohet kjo plagë e shoqërisë moderne, qoftë për individët, qoftë edhe për kompanitë. Sikurse sugjerojnë edhe pamjet që po ndjekim, organizata fokusohet tek ndihma ndaj punonjësve dhe punëdhënësve që të ndërtojnë një program të përbashkët, por edhe tek individët që të përmirësojnë shëndetin e tyre mendor. Po ne këto i dim vetëm në letër, sepse ne nuk kemi stres në organizatën tonë, në kompaninë tonë. Dhe nëse ndodh që të keni stres, një ndër zgjidhjet gjithmonë më ideale dhe të shpejta është hani pak çokoladë të zezë, dhe sot është dita për të festuar pikërisht çokoladën me bajame. Kjo ditë feston kombinimin e veçantë pikërisht të këtyre dy përbërësve kaq shumë të dashur, çokoladës dhe bajames, por edhe të shtuar me qumësht. Kjo është një nga recetat më të vjetra në Evropë dhe është botuar që në shekullin e 18 në librat e kuzhinës angleze. Nga ana tjetër, çokolada në vetvete ka një histori fantastike. Një zbulim i fundit tregon se çokolada, me sa duket, ka qenë një produkt shumë më i hershëm se sa mendohet. Bima nga e cila është bërë çokolada është rritur së pari për ushqim më shumë se 5000 vjet më parë në Amazon. Mbetjet kimike që janë gjetur në enët e qeramikës së lashtë sugjerojnë se çokolada është përdorur pikërisht si një ushqim që në atë kohë. Pije apo ilaçe gjithashtu nga njerëzit vendas që jetonin në atë që tani është Ekuador, të paktën 1500 vjet më parë nga sa ishte menduar. 10.000 orë në program me ty do më dukeshin si 5 minuta, Aurelien e Bia. E thënë sakt. 10,000 hours vjen vetëm pas pak, ndërkohë sepse tani do të shkojmë në Vlorë. Kemi Mikel Marsin, korrespondentin e Top Channel atje për të mësuar, sikurse ju thamë që në fillim programit, situatën pas një 2-3 ditëshi me rreshje të dendura në gjithë territorin, në pjesën më të madhe të territorit të Shqipërisë. Mikel, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Mikel, me sa duket paktën nga pamjet me këtë lidhje direkte, duket se koha nuk është dhe aq keq paktën këtë mëngjes në Vlorë. Si është situata, na thuaj? Deri në këto momente situata e rreshjeve në qytetin e Vlorës nuk ka qenë problematike. Rreshje ka pasur gjatë gjithë natës, por rreshje me intensitet jo të lartë, pra shi, si i themi ne në Vlorë, shi me shi i butë. Vetëm rreth orës 3 dhe deri në ora 3:20 ditës sotme, pra të orëve të para të ditës, ka pasur rreshje me intensitet të lartë, por nuk kam sjell problematika në lagje. Edhe ora 5 e mëngjesit dhe në ora 5:15 minuta ka pasur, pra gjatë gjithë natës, këto dy orare kanë qenë oraret që kanë pasur rreshje me intensitet më të lartë. Por situata ka qenë pa probleme në të gjitha akset rrugore të qytetit Vlorës.
Aktualisht ne ndodhemi në një nga rrugët më problematika kur sa herë ka rreshje shiu kjo rrugë pas me që është dhe lagja 28 Ndori e qytetit Dorris ka pasur çdo herë përmbytje. Sot siç duket pas me janë edhe automjetet ose msak botet e ndërmarrjes usjellës kanalizimeve të cilat kanë qenë gjatë gjithë natës edhe këto në momente ndodhen në gatishmëri në rast se situata do ketë përkeqësime pra rreshje do jetë me intensitet të lartë. Deri në këto momente të gjitha rrugët e qytetit të Vlorës edhe ora që shënon gati 8:10 është situatë e qetë dhe njerëzit automjetet janë duke lëvizur dhe duke shkuar në punërat e tyre. Mikel, përgjithsisht Vlora është një ndër qytetet që rrezikon gjithmonë edhe ka problematik për sa i takon përmbytjeve kur ka edhe shira të shumë, po duket se janë marrë masa që situata të jetë qetë apo ti paraprihet. Sigurisht qyteti i Vlorës është një nga zonat që është në disa zona, pra në disa lagje niveli është ose më saktë është në nivelin e detit, pra janë siç e kemi theksuar shpeshherë lagja 28 Ndori ku ndodhemi aktualisht, zona e Skelës, lagja e Saboletini, janë disa zona të cilat ndodhen pothuajse në nivelin e detit ose në nivelin e detit dhe ato janë gjithmonë problematike sa herë ka rreshje me intensitet të lartë. Por sot të gjitha lagjet siç e theksova pak më parë janë jo me rreshje, pra janë të pastra, nuk ka rreshje shiu. Nuk ka bllokim. Faleminderit Mikel, falenderoj që në ditët në vim. Po, shpresojmë ditën e vim mos të ketë problematik, megjithatë do të jemi në gatishmëri edhe për të raportuar, kështu që patjetërisht sepse si shoh edhe Moti lart edhe ka shumë të them rreth të cilat janë të mbushura me shi. Shpresojmë që është parashikuar që rreshjet vazhdojnë përgjatë këtyre ditëve, kështu që ne të falenderojmë Mikel për këtë lidhje dhe për këtë informacion në mëngjes. Gjithë mirat. Pra, siç po ju thosha miq, bëra një deklaratë fort, por informacioni dhe përcjellja e tij është shumë e rëndësishme. Po lëre Orila tani se më iku kod 10,000 hours. Vjen tani Justin Bieber dhe Don and Shay. 10,000 hours, këngë shumë e lezetshme për këtë mëngjes, sidomos këtë mëngjes me shi nga Justin Bieber dhe Don and Shay. Në fund që tashmë kjo këngë do të jetë e preferuara jote të paktën për një sezon 3 mujor, derisa të ketë një këngë tjetër, një publikim tjetër. Ky është një mesazh edhe për DJ. Jo, është shumë e bukur realisht. Faleminderit Vinit. Her pas here. Forumi Botëror për Demokraci 2019 ka filluar zyrtarisht ditën e djeshme në Strasburg dhe do zgjas deri në datën 8 nëntor që i bjen nesër përgjatë këtyre 3 ditëve. Tema e diskutimit këtë vit është a rrezikojë demokracia në epokën e informacionit. Ky është një aktivitet goxha i rëndësishëm i cili ka bashkuar rreth 1500 persona, ish kryeministra, edhe ministra, udhëheqës politik, intelektual, profesues të mediave ndryshme, aktivist dhe ekspert nga gjithë globi. Ka nisur në vitin 2012 për të parë ndjes dhe organizohet në muajin nëntor gjithmonë. Në gjithë ky organizim zhvillohet nën kujdesin e veçantë presidentit francez Macron dhe mbledh së bashku gjithë këta personalitete për diskutuar këtë vit a e rrezikohet demokracia në epokën e informacionit. Diskutohen shumë çështje themelore atje, por për të mësuar më shumë se çfarë ka ndodhur në këtë 2 ditëshin, çfarë ndodh sot edhe si do të mbyllet konferenca nesër, ne flasim tani me gazetarin Eriona Rusi për të na dhënë më shumë informacione. Eriona ndodhet pikërisht në Strasburg duke marrë pjesë në këtë forum. Eriona, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Isli, mirëmëngjes. Ore, mirëmëngjes gjithëve. Tani si po shkon kjo dita e dytë se u mbyll e para, tani sot fillon e dyta dhe çfarë pritet më saktë? Edhe çfarë është diskutuar në përgjithësi? Okej, se dita e dytë nuk ka filluar akoma, Isli, nuk është hapur akoma Këshilli i Evropës. Çfarë pritet? Po. Unë do të ndalesha pak tek pse kanë zgjedhur këtë temë, sepse me thënë të drejtën unë kam ndjekur shumë summitet që zhvillohen në çdo nëntor në Këshillin e Evropës, shumë. Do thosha disa prej tyre se është fjalë e madhe shumë. Edhe është interesant fakti që kanë zgjedhur këtë të le të themi rrezikun që vjen nga teknologjia e informacionit. Edhe kam përshtypjen është shumë e rëndësishme sepse ka një ndryshim fëllatarshëm të jashtëzakonshëm që i ka bërë gjithë jetës tonë pikërisht teknologjia e informacionit. Domethënë sot sasia, përmbajtja, platformat që me të cilat shpërndahet informacioni janë zhvilluar përtej një imagjinatës tonë, sepse kam përshtypjen që ose e mbani mend 25 vjet më parë çdo informacion e merrnim nga gazetat, nga televizioni edhe nga radio. Përsa sot na rivalizojnë websajtet, rrjetet sociale dhe ti mund të shpërndash
një lajm vetëm me një klik tek miliona njerëz. Edhe pikërisht ky është thelbi dhe ajo që diskutohet në summit dhe që të paktën nga diskutimet dhe nga folësit përbën shqetësim, është që deri në çfarë pike ky informacion është i besueshëm dhe nëse i ndihmon apo i pengon qytetarët në proceset demokratike dhe sa ndonjëherë bëhet i rrezikshëm. Edhe do t'ua them më vonë do t'ju kujtoj një shembull që më thënë e mbajnë mend të gjithë pse mundet që të bëhet i rrezikshëm. E mbajnë mend të gjithë besoj informacionin e pasakt do thosha ose të gabuar në periudhën e internetit. Ti e the janë 1700 pjesëmarrës, 200 folës, me thënë të drejtën është një event gati global, jo thjesht europian. Edhe forumi summiti ndahet në sesione parlamentare ku zhvillohet në sallën e madhe të Këshillit të Evropës, dhe më pas forume të vogla ose laboratore. Doja të ndalesha për shembull të dy emra që shqiptarët i njohin shumë mirë ndër personalitetet e mëdha që i ndodhen aty, është ish kryeministri italian Enrico Letta, që ka folur dje në një nga sesionet që u zhvillua, dhe është dhe ish kryeministri Jorgos Papandreou, që është përfaqësuesi Facebook-ut për Greqinë, dhe në fakt pritej që të ishte i dje pranishëm, por ka patur zhvillimet edhe agjendën e tij, besoj do jetë sot. Është edhe Harlem Desir, përfaqësuesi për lirinë e shtypit në OSB, që unë shpresoj shumë që të mund t'i marrë pishkus ndonjë prononcim, sepse me thënë të drejtën, për shkak të situatës në Shqipëri, është interesante. Shumë mirë do ishte Eriona, fantastike fare, ama na thuaj pak cili është interesi që vjen në vendin ton, le të themi, nga ky forum, qoftë edhe për publikun që na ndjek. Shikoj, siç thash, unë për shembull jam kurioze, aty u diskutua shumë gjatë gjithë kohës për këtë bumin e madh të rrjeteve sociale. Madje në Europë janë bërë sondazhe dhe tregohet që besimi është shumë i madh tek mediat sociale, si Facebooku, Twitter apo dhe YouTube-i, sesa tek transmetuesit televiziv. Unë do isha shumë kurioze të bëj një sondazh i tillë edhe në Shqipëri, domethënë. Gjithashtu është përmendur shumë roli i fake news, domethënë që ta kthejmë në shqip, lajmeve të pavërteta që ndikuan shumë në zgjedhjet presidenciale amerikane, në rezultatin e Brexit. Madje kishte nga ata njerëz që thanë që a do ishte Donald Trump sot president i Shtetit Bashkuar të Amerikës nëse nuk do ishin rrjetet sociale dhe a do ishte larguar Britania e Madhe nga Bashkimi Evropian. Unë nuk e di se sa të madh realisht ne kemi efektin e rrjeteve sociale. Domethënë mbase jo deri në këtë pikë që është impakti në SBA dhe në Britaninë e Madhe. Dhe imagjino, në SBA është aq i madh në Shtetet Bashkuara të Amerikës, saqë Twitter vetëm disa ditë më parë ka vendosur që të heqë të gjitha reklamat politike në zgjedhjet e ardhshme presidenciale. Sepse kanë ndikim. Edhe mos harrojmë që Twitter është edhe platforma më e preferuar e presidentit aktual Donald Trump. Kështu që personalisht me zipres të shoh se çdo të ndodhi me zgjedhjet në Amerikë pa Twitterin. Ndërkohë, teksa diskutohen dhe ti merr pjesë dhe dëgjon me shumë interes, Eriona, cilat janë ndoshta dhe mund të jenë dhënë në summit, mund të jenë diskutuar dhe mund të jenë artikuluar alternativat e zgjidhjes në këtë problematik, na trego pak çfarë është diskutuar më shumë në nivel kurioziteti. E kuptoj. Në nivel kurioziteti, do them një kuriozitet nga Laura Bononcini, është drejtoresha politikave publike e kompanisë Facebook për Europën Juglindore dhe ishte e pranishme në një nga forumet që u diskutuan. Edhe një fakt interesant ishte pikërisht ky. Ne heqim çdo ditë, tha Laura, 1 milion profile falso përpara se ata të postojnë. E di çdo thot 1 milion çdo ditë profile falso, mu duk shifër jashtëzakonshme, edhe ajo e pranoi vetë që Facebook është përdorur, vazhdon të përdoret për të keq informuar njerëzit. Megjithatë, tha që nuk e ka kompetencën, pra Facebooku nuk e ka kompetencën të thot apo të vërtetoj nëse një lajm është i vërtet apo është i pavërtet. Tani, sa i përket alternativave, aty u dhanë shumë alternativa, po le të themi për shkak edhe të situatës që ndërlidhet me Shqipërinë. E kam fjalën për projektligjet e famshme të paketës anti-shpifje, që ju e mbani mend, u propozuan në korrik vitit kaluar, pak ditë më parë madje janë propozuar disa të reja dhe kanë mbritur në kuvend disa të reja projektligje, pasi ka patur e mbani mend besoj goxha kundërshtime nga organizatat e gazetarëve, të drejtave të njerëzit, nga OSB ka patur kritika, nga Bashkimi Evropian. Nuk dihet çfarë janë këto projektligje të reja, por tani çështja është çfarë duhet të bëjnë websajtet, portalet ose rrjetet sociale. Domethënë duhet të kenë një filtr kontrolli nga më sipër. Dikush e propozoi këtë, Laura Bononcini, përfaqësuesja e Facebookut, e tha këtë, që në raste kur fake news-i, pra lajmet e pavërteta, janë shumë të rrezikshme,
Duhet që të jenë qeveritë ato që të veprojnë edhe ta filtrojnë. Tani ju e mbani mend e përmenda pak më parë lajmin e gabuar për tërmetin që shkaktoi panik, domethënë ishte thjesht një gabim që shkaktoi një panik të papar, një kaos etj etj. Por tani ka një ngërç këtu dhe u përmend edhe dje në fakt nga disa prej folësve, që unë mendoj që pjesa më e madhe argumentuan që nëse qeveritë ndërhyjnë, pra për rregullimin e fake news, kjo lë hapësirë për shumë abuzime edhe manipulime nga qeveritë të cilat nuk janë liberale karshi zërave kritik. Thash, këto janë dy alternativat. Mund të ketë një institucion rregullues ose duhet të jetë një vetë rregullues. Por ajo që mendoj unë edhe që u përmend shumë si alternativë që më pëlqen mua, është gazetaria e vërtet. Natyrisht gazetaria e vërtet edhe investigative kushton para, nuk është kaq kollaj për të bërë, se po t'ishte ashtu e bënin që të gjithë edhe brenda ditës nuk mund të bëhet. Dhe jo më kot po ta vini re, fake newset e famshme, pra lajmet e pavërteta, shpërndajnë pikërisht nga media sociale, nga ato që nuk kushtojnë asgjë. Domethënë Facebooku nuk kushton njerëzve asgjë, është një internet edhe është kaq i aksesueshëm. Por gazetaria investigative për mua është ajo që edhe e sakta dhe e mira dhe cilësorja është ajo që do ta mund gradualisht fake news. Edhe u përmend edhe aty dhe unë besoj fort këtë. Nuk do doja asnjë nga dy alternativat që përmenda po. Dhe Eriona ti e di në për summit e tilla ku ka profesionistë nga gjithë bota, nëse të bie mikrofoni ti je gjithmonë përpaqen në botë, mos haro. Kështu që dhe të lutem tani me ato perla do shkosh sot, domethënë se mos krijojmë idenë sikur jemi shumë vanitoz në këtë. Thënë njerëzit shi nga Shqipëria me perla në qafë. Jo, pa merak, janë shumë të thjeshta dhe nuk janë perla të vërteta, po ta them live në televizion. Duken, Eriona duken. Jo, ky ishte meraku Eriona, se po të ishin të vërteta nuk duken nga keq. Shumë e thjeshtë bluza dhe thash mos dukem shumë e thjeshtë. Por ti dhëm pak sa ngjyra. Eriona, të falenderojmë shumë për këtë lidhje me ne këtë mëngjes edhe summit të mbar. Me katë leta andej. Gjithë mirat. Faleminderit shumë, ishim me Eriona Rusin nga Strasburgu tek summitin në cilin po diskutohet dhe këtë vit po diskutohet rrezikoj demokracia në epokën e informacionit, na dha një panoramë se çfarë ka ndodhur dje, çfarë pritet ndodh sot edhe si do të mbyllet nesër ky summit 3 ditor. Ne kthehemi tani po për t'ju lëm paksa se kështu jemi ne, sapo kthehemi ju lëm. Ka këngë tani miq. Kemi përfunduar pjesën e parë, është Sheqer dhe Krip. Jo, është Jonas Brothers. Nuk po të përshëndes fare me këtë. Nuk po të përshëndes me këtë. Flash në Top Albania Radio. Unë jam Anibam me këto lajmet e orës 8. Rreshtet e shiu do të pushtojnë vendin tonë për 3 ditët në vijim. Rënja e tyre me intensitet ka sjellë përmbytje në disa zona të vendit. Në këto kushte Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka konfirmuar se të gjitha institucionet ndodhen në terren për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve në nevojë. Edhe policia rrugore ka apeluar të gjithë drejtuesit e automjeteve të bëjnë kujdes të veçantë pasi ka prezencë të ujit në disa akse. Alvin Berisha ka mbërritur dje në Damask dhe sot mund të niset drejt Italis. I mituri historia të cilin mbërtheu të gjithë shqiptarët tashmë është në duar të sigurta. Fal një operacioni shpëtimi disa ditor nga gjysmëhëna e kuqes siriane dhe kryqi i kuq ndërkombëtar dhe në kushte të jetë ekstreme, Alvini mundi të largohej nga kampi Al-Hol në Siri, ku mbahen militantët e ISIS-it dhe të afërm të tyre. Nga autoritetet shqiptare deri tani nuk ka asnjë konfirmim për zhvillimin e operacionit të shpëtimit të 11 vjeçarit, i cili kërkohej prej 2014-s nga babai i tij. Administrata shqiptare do ketë më shumë punonjës në vitin 2020. Projekt buxheti vitit të ardhshëm parashikon rreth 257 persona më shumë të cilët do shtohen në strukturën e ministrive, por shtesën kryesore zën institucionet e reja të drejtësisë si SPAK, Byroja Kombëtare e Hetimit, KLP dhe KLG. Ministria e Ekonomisë dhe Financave është institucioni me shtesën më të madhe të numrit të punonjësve për vitin që vjen. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë pritet të shpallë sot rezultatet përfundimtare të votimeve të 6 tetorit, ndonse numrimi përfundoi 40 tetor më parë. Subjekteve u la kohë në dispozicion për ankimim. 2 ditë më parë u përfundua edhe numrimi i votave të diasporës, që i dha një tjetër deputet lëvizjes vetëvendosje, ndërsa Nisma pretendon se ka kaluar pragun për tu përfaqësuar në parlament. Demokratët në Amerikë njoftuan se do nisin seancat e para publike javën e ardhshme në hetimin e tyre për shkarkimin e Trump nga detyra. 3 zyrtarë të Departamentit të Shtetit do dëshmojnë së pari në dëgjime televizive, të cilat më parë janë mbajtur pas dyerve të mbyllura. Hetimi përqendrohet në pretendimet se administrata e Trump ndihmoi Ukrainën për të hetuar rivalin e tij politik Joe Biden. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.
Rikthehemi në pjesën e dytë të programit. 87 minuta shënon ora tani. E të shohim se çfarë ndodh me Durrësin, prandaj do shkojmë në një lidhje direkte me një herë atje na pret gazetarja e Top Channel për të na treguar se çfarë ka ndodhur nga rreshtet e shiut, si është situata, a ka ndonjë ndërlikim apo jo, apo edhe ndonjë nivel përmbytje nëse ndodh. Vali Qyrfyçi, korrespondenta jona pret atje. Vali, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jemi në një nga kryqëzimet e Durrësit, i cili zakonisht përmbytet. Aktualisht nuk ka rreshje shiu, por siç e shikoni, ora e ka kaluar 8 dhe trafiku është në një kaos të plot. Nxënësit ende janë në rrugë në drejtim të shkollave, pasi një pjesë e mirë e kryqëzimeve janë ende në pushtetin e ujit, kështu që procesi mosimor edhe sot duket se do të filloj me vonesë. Ju po ndiqni planet direkt nga kryqëzimi që ndodhet pranë stadiumit Nikodovana të qytetit, ku ndodhet dhe një kompleks i shkollave të mesme, profesionale dhe atyre publike. Më e rënduar paraqitet situata në periferi për shkak edhe të kanalizimeve të cilat dhe stacioneve të pompimit, të cilat nuk e përballojnë dot intensitetin e rreshjeve të rëna gjatë gjithë natës së sotme. Le të shpresojmë që në orët në vazhdim me ndërprerjen e plotë të rreshjeve, ujëra do të rriqen dhe nga këto akse rrugore për t'u kthyer normalitetit. Vali, cilat janë zonat më të rrezikuara sa herë flasim për përmbytye në qytetin e Durrësit, sa herë ka rreshje shiu? Janë kryqëzimet rreth e qark stadiumit, është hyrja e qytetit të Durrësit, është zona pranë sigurimeve shoqërore dhe zjarrfikseve, është zona pranë mauzoleumit të dëshmorëve, pastaj periferia gjithashtu është problematike në këtë drejtim. Megjithatë nuk ka ankesa edhe informacion nga qytetarët për ndonjë zonë bllokuar e cila kalohet më vështirësi për të, le të themi, për të nisur ditën edhe rutinën e zakonshme. Sigurisht që ka zona në vështirësi, pasi për të përshkruar të njëjtin itinerar rruge, për të shkuar në shkollë apo në vendin e punës, në qendrën e punës, duhet të përshkosh, të ecësh në rrugica, të gjesh rrugën ku ka kalim, pasi një pjesë e mirë e rrugëve anës tyre janë të bllokuara nga uji ende. Siç mund ta shikoni dhe në këtë kryqëzim. Ai është një kryqëzim që nuk ka semafor, me ç'po kuptoj. Jo, në Durrës ka shumë pak semafor, ka një semafor diku tek stacioni i trenit dhe në Unazën e plazhit, për të kuptuar, nuk rregullohet nga qarkullimi. Po, për të kuptuar edhe pse secili po ecën aty sipas qefit të vet. Vali, të falenderojmë shumë për këtë lidhje këtë mëngjes. Megjithëse ka e polic, po ta shikoni ka punonjës policie. Duket ngjyra jeshile fosfor. Edhe nëse ke probleme syt, dallohet kollaj. Ishim me Vali Qyrfyçin nga Durrësi, rrugës do të kemi edhe lidhje me qytete të tjera kryesore në vend, por qëndrojmë këtu edhe përpos një nate me rreshje të shumta, zbardh, nis një ditë e re, njerëzit shkojnë në punë. Edhe për shumë njerëz, në fakt, java e punës me 4 ditë, siç kemi diskutuar shpesh, siç shumë vete kanë filluar ta aplikojnë duke reduktuar numrin e orëve pune gjatë javës, duket një ëndër realisht dhe duket si një gjë shumë e largët. Shpesh jemi detyruar të zgjasim edhe këtë javën e punës, edhe të shtunën dhe dielën në momentin që do të kishte nevojë, por një eksperiment i kryer nga Microsoft në Japoni ka treguar se sa më pak të punoni, më i lartë është produktiviteti. Gjatë verës së këtij viti, Microsoft eksperimentoi javën me 4 ditë pune me rezultate mbreslënse, duhet thënë, si në sferën profesionale, si në kënaqësinë personale, se janë dy elemente dhe dy anë të medaljes janë ndërthura me njëra tjetrën shumë mirë. Eksperimenti u zhvillua me 23.000 punonjës, cilëve ju dha një ditë pushimi e paguar çdo të premte. Edhe për produktiviteti gjatë kësaj periudhe ku u krye edhe eksperimenti, u mat përmjet shitjeve që ka bërë çdo punonjës, doni ju që u rrit me 40% krahasuar me njëjtin muaj të vitit kaluar ku nuk ishte aplikuar ky sistem i ri.
kurse kënaqësia e punonjësve u rrit me jo pak por 92%. Praktikisht të gjithë punonjësit thanë se një ditë pune më pak i bënte disi më të lumtur dhe rrjedhimisht më produktiv nga e hëna në tente. Edhe një kompani duke u bashkuar këtij lloji eksperimenti edhe kësaj lloji qasjeje, në Zeland 3 eksperimentoi vitin e kaluar javën e punës me 4 ditë, u pa se produktiviteti i punonjësve u rrit me 24%. Ndërkaq sipas Harvard Business Review, një agjenci udhëtimesh, në Kinë regjistroi një rritje të produktivitetit me 13% kur u dha mundësinë punonjësve të call centerit të punonin nga shtëpia. Kështu që e shikoni edhe nëpërmjet eksperimenteve ka një lloj lidhje me një ditë më pak punë, rritje kënaqësie në ato 4 ditë që ngelen për të punuar. Po ndërkaq shqiptarët vlerësohen në fakt si njerëzit që kanë më pak produktivitet në punë krahasuar me vendet e rajonit. Po ta nxjim pak situatën tani. Nga ana tjetër, ndër vendet që kalojnë më shumë orë pune jashtë orare, punonjësit me punë të papaguar, është gjithashtu në vend të parë edhe Shqipëria. Shumë studime botërore të mëparshme kanë treguar se fleksibiliteti në punë rrit produktivitetin, por sa fleksibël në këtë drejtim janë dhe kompanitë shqiptare për ta bërë jetën më të lehtë për punonjësin e tyre, dhe sa të lumtur dhe sa të nxitur janë punonjësit shqiptar që të tregohen më produktiv, të punojnë më pak dhe rrjedhimisht të jenë më të lumtur, sigurisht këtë do ta diskutojmë pikërisht nisur dhe nga studimi dhe të gjitha këto anketimet e kryer që dhe Isli parashtroi në mbulim me Roden Pajaj, ekspert i burimeve njerëzore. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdha. Mirëmëngjes Roden, kënaqësi të kemi në program. Tani Japonia është një ndër vendet ku punohet më shumë në botë. Por zgjatja e orarit nuk do të thotë domosdoshmërisht edhe rritje produktiviteti, pra të punosh më shumë në atë vendin e punës, sepse japonezët renditen në fund sa i takon produktivitetin në mesin e ekonomive të gështatës. Diçka pak a shumë e tillë ndodh edhe me Shqipërinë. Qëndrojmë më gjatë në punë, jo rrjedhimisht jo detyrimisht kemi edhe më shumë produktivitet, bëjmë më shumë punë dhe jemi më eficient le të themi. Përse mendon se ndodh kështu? Pse jemi kaq pak produktiv në kaq shumë orë? E para, të gjitha këto si studime nisen nga ose edhe nga studimi i Bankës Botërore, e nis nga supozimi që njeriu ose puna e kapitalit njerëzor është një njësi e caktuar që duhet të prodhojë X gjë. Por ndërkohë harohet dhe elementi njerëzor. Pra, mendohet se është matematik? Po, do të thënë gjithë ekonomia e tregut është ngritur mbi këto baza dhe ka ecur me këto supozime. Ama në studimin e Bankës Botërore thuhet që mbante produktivitetit bruto ka 3 elemente, është kapitali njerëzor, cilësia e tij, është cilësia e kapitalit fizik, janë mjetet e punës, teknologjia, por edhe eficienca e përdorimit të këtyre dy aseteve. Pra kombinimi i këtyre dy bashkë. Eficienca unë kam të bëj me në kuptimin tim, me që njoft të fush është eficienca aftësitë menaxheriale dhe përdorimi sa më të mirë motivimit të stafit. Pra nuk është vetëm incentiva financiare ajo që i bën njerëzit më produktiv apo të punuarit në një orë, pra nuk është një rregull treshi e thjeshtë. Po nuk është orë duhet të kesh kaq produktivitet. Sepse është elementi njerëzor brenda që ka shumë aspekte të tjera. Pa diskutim që po. Megjithatë, duket se në një tjetër studim të bërë nga Universiteti i Ohio's, produktiviteti do të rritej edhe me një reduktim të orarit të punës deri në 6 orë punë në ditë. A është e vërtetë që pikërisht ky fleksibilitet mund të rrisë edhe cilësinë e kreativitetit? Duke konsideruar në rregulla në raste jetike që të gjithë i dimë që përgjithsisht gjithë punonjësit në një 8 orash tipik nuk janë produktiv në 8 orë. Kjo është e vërtetuar tashmë. Nuk është, këto janë eksperimente që po thjesht për vërtetuar diçka që ka 10 vite edhe më shumë dekada që po diskutohet, ka kompani që bëjnë studime për të rritur produktivitetin e lidhur me eksperiencë, si të përmirësojnë punëdhënësit, të përmirësojnë eksperiencën e punësimit të punonjësve të tyre. Kjo ka shumë fjalë mbrapa kësaj, pra lidhet më shumë me aspektin njerëzor. Që do të thotë sa këta njerëz ndihen të lumtur dhe trajtohen si njerëz, sa puna e tyre ka bën kuptim për ta, pra që e ndjejnë që japin një kontribut caktuar, qoftë për kompaninë dhe marrin mirënjohje për këtë, qoftë edhe për komunitetin ku janë. Sa ata e ndjejnë që po zhvillohen brenda kompanisë dhe sa ata besojnë ke leadershipi dhe sa e ndjejnë mbështetjen e tyre. Dhe këto janë ato pikat më të forta sot që bëjnë atë një framework që quhet sot atë organizatën e parezistueshme që të gjithë do dojnë të punonin. Sepse jemi sot në erën ku talentet sa vinë edhe ngushtohen, pra është bërë lufta e fortë për të marrë talentet brenda kompanisë dhe kompanitë po gjejnë nga të gjitha mënyrat mundësi se si të rishikojnë politikat e tyre për të përshtatur pikërisht
këto talente për të punuar për që më motivuar. Për të rekrutuar më të mirët. Po, dhe është e vërtetuar kjo tashmë që një nga këto incentivues është dhe koha e punës dhe fleksibiliteti. Mos harrojmë që këto janë eksperimente në Japoni dhe Japoni punon 8 orë në javë, por në vendet skandinave dhe në disa vende tjera të Europës kjo është tashmë sankcionuar dhe me ligj. Orari reduktuar i punës, pra nuk kemi më 40 orëshin tradicional, por kemi 35 orë. Ata kanë shumë arsye pse i kanë hyrë kësaj historisë reduktimit të orëve të kaluara qoftë në punë apo qoftë edhe në shkollë. Dhe janë pak raste specifike duke ditur dhe karakteristikat e vendeve nordike. Ama për të mos ta bërë diskutimin shumë në ajër dhe për të kthyer pas në kohë, për gjithë ata që po na ndjekin, për të kuptuar pak pse, sot po diskutojmë për reduktimin dhe rritjen e eficiencës në punë, produktivitetit. Po pse është vendosur prej shumë kohësh që njeriu duhet të punojë 8 orë në ditë? Pse është vendosur ky standard? Janë bërë nëpërmjet llogarive të pastra financiare dhe eficiencë për të qenë. Domethënë e gjithë sjellja organizative është një shkencë mbetë sociale, psikologjike dhe që lidhet me biznesin. 4 ditë në javë, 6 orë ndoshta do ishte ideale, po pse është vendosur që në fillim 8? Kanë qenë këto assumptions që janë vendosur që në fillim. Ka qenë gabim? Pra, ajo ka nisur që nga revolucioni industrial, që mos ta po të bëjmë pak histori. Me dy fjalë. Ku punoheshin më shumë se sa 8 orë në ditë dhe më shumë luftrash edhe zhvillimesh. Ka qenë reduktiv. Erdhi dhe u reduktua. Tash jemi në një erë të re, që është revolucioni 4, por shkojmë prapë në një reduktim sepse kemi edhe teknologjinë që është zhvilluar shumë, kështu që e mundson edhe të punuarit në mënyrë edhe më eficiente. Pra nëse më parë kur ti kur rekrutoje dikë mendoje ky është punon fort, works hard, tash ti bën pyetjen a punon në mënyrë të zgjuar, working smart. Dgjoj, çfarë ndodh, më fal. Jo, po. Se ndoshta mund ta çoni një gjë tjetër, kështu që bëhet. Unë kam përshtypjen të dalim aty të dy tek Shqipëria tek paga. Tani për të dalë pak në krah edhe gjithë atyre që po na ndjekin, se jo për të dalë në krah se ne nuk bëjmë përjashtim nga gjithë ata që po na ndjekin. Shqiptarët vërtet mund të kenë produktivitet më të ulët, kalojnë shumë orë në punë, ama janë ndër le të themi më pak të paguarit në Europë. Edhe është vetë Banka Botërore që ka gjetur në shifrat e saj se në treguesin e produktivitetit dukshëm të matur në vendin e punës përmes vlerës bruto të shtuar për punonjësin, Shqipëria është e fundit në rajon. Që thotë për vendin tonë më pak se $10,000 në 2015-ën, nga gati $15,000 që ishte vendet mesatarisht vendet e Ballkanit Perëndimor. Tani si shpjegohet nga ekspertët e burimit njerëzor ky ndek I madh mes pagës, orëve të kaluara në punë edhe vetë eficiencës? Shpjegimi që mund të japun do ta nisim nga makro, pastaj zbresim edhe në rastin konkret të Shqipëri. E para është struktura e tregut një. Mos harrojmë që jemi një vend I vogël dhe tregu jon është I tillë dhe kemi pasur ato ngadalësimet e tjera. Patjetër që Maqedonia ka më lart, por ka edhe disa tregues më të keq Maqedonia se sa Shqipëria, siç e ka papunësinë. Pastaj pjesa tjetër ka të bëjë me sa eficient jemi ne në organizatat tona për të ndarë punën, për të organizuar punën. Pra ne shpenzojmë orë të tëra, këtu ka dhe përjashtime patjetër, por stereotipi I përgjithshëm është për bizneset në Shqipëri, që nuk ka një strategji të qartë, ore ku po shkojmë, nuk ka një strukturë. Njerëzit janë të paqartë, kanë mbivendosje rolesh, detyrash, paqartësi, të cilat sjellin gjithmonë ulje produktiviteti, por edhe demotivimi. Dhe kjo është një nga ato parametrat e treguesit kryesor që dallohet në rastin e Shqipërisë. Dhe afërmend që bie produktiviteti. Pra ti nuk prodhon më për një sasi kohe të caktuar, inputi nuk është një njerëzitësi. Ky është faji kokave të kompanisë. Atyre që janë në menaxhim. Është fazë që duhet ristrukturohet. Nga eksperienca ime edhe në konsulencë, bizneset shqiptare kanë filluar të ndryshojnë mendësi, ka kompani shqiptare dhe lidera biznes shqiptar që e kuptojnë që kanë arritur një masë kritike dhe duhet fusin më shumë strukturën kompanitë e tyre, që do të thotë ndarje detyrash, dizenjimi i detyrave, roleve më të qarta. Që do thotë më shumë kontroll, më shumë produktivitet, që vendosja mekanizmeve të kontrollit që mos shpenzosh shumë kohë dhe njerëz kur ti ato posto mund t'ja kalosh stafit për produktivitet edhe për të motivuar edhe më shumë. Kështu që kjo është pak ka shumë aspekte po ty më në detaje, por unë do thosha një gjë tjetër që me që është dita kështu edhe si me shi, nuk është aq zi, nga eksperjenca jonë. Nga eksperjenca jonë, unë do thosha që po të marrësh patjetër që është diskutimi dhe I cilësisë universiteteve dhe I shkollës, po ta lëmë një anë atë diskutim. Po të marrësh një të ri shqiptar, një profesionist shqiptar, ta vendosësh në një ambient tjetër, ne na ka rezultuar
që performancën minimalisht e ka pasur sa mesatarja e të gjithë pirësave të vet, kolegëve të vet të huaj në vend. Kështu që do të thotë që këtu ka diçka që nuk shkon. Pra struktura e tregut jo është dhe mendësia e mënyrës se si menaxhojmë ne bizneset dhe si menaxhojmë njerëzit. Të menaxhosh do të thotë edhe të menaxhosh njerëzit. Këtë kapitalin e rëndësishëm njerëzor që Banka Botërore e fut ke një nga dy asetet kryesore dhe që thotë është mjetet, teknologjia, që ka shumë rëndësi dhe ndikon shumë ke produktiviteti i kapitalit njerëzor, sepse ka një lloj përgjegjësie Roden të shtuar dhe nuk e di pse ndodh në momentin që ne kemi një lloj bashkëpunimi me struktura, me instanca, me persona që punojnë jashtë, apo bëjmë edhe një lloj binjakëzimi, apo bëjmë një lloj trajnimi, një lloj eksperiencë, formomi samiti. Sillemi mirë, performojmë mirë, se duket sikur niveli i përgjegjësisë është i shtuar, që thotë ka diçka që na pengon këtu në mentalitet. Në ato që ti thua, në mendësi. Është kultura që quhen kultura organizative dhe në mënyrë se si e bëjmë punën. Pra, është proces maturimi. Ndoshta ne jemi pak më vonë, por edhe kulturën e punës në kuptimin organizativ sa vjen edhe do përmirësohet. Unë jam optimist për këtë, sepse shikoj që ka lëvizje në treg. Po qëndroj një moment te kjo lëvizje në treg, që do thotë, a ka Shqipëria aktualisht që ne flasim kompanitë të cilat kanë një standard të mirë, të mirë funksionime, që japin shembull real edhe në fundja mund të shërbejnë edhe si motivues për kompanitë të tjera. Unë më flas për kompani që përfaqësoj, ne jemi në fazat e para të aplikimit të kohës fleksibël të punës. Kemi filluar kryesisht me kolegët tona që shkojnë për leje lindje dhe leje shtatzanie, dhe e cila do zgjerohet më pas edhe për stafin tjetër. Por kemi filluar të aplikojmë edhe të punuarit nga shtëpia prekosh. Për ato njerëz që kanë nevojë të punojnë nga shtëpia për X për një arsye. Dhe për ata që mund ta bëjnë këtë punën e tyre, me kushin që të sigurohen të gjitha mundësitë, ka disa parametra se si mund të punosh nga shtëpia, që duhet të jesh online, kur ka nevojë për takime me klient duhet të jesh në zyrë, dhe si ky rast, si ky model ka edhe shumë raste të tjera. Pra ora fleksibël e punës, që mund të jetë në disa forma. Mund të jetë në formën e kohës së shtypur, pra 40 orë që mund të bëhet dhe brenda 4 ditëve, ose mund të jetë kohë reduktuar që mund të jenë 30 orë, por kjo ndikon pastaj edhe në pagesë. Kemi arritur akoma që kemi një të njëjtën pak. Dhe flasim gjithmonë shumë të mira. Roden, flasim gjithmonë për punëra në të cilat mund të aplikohet një formë tillë dhe një strukturë dhe modelin e biznesit. Sepse një pjesë e mirë e njerëzve që na ndjekin kryen një punë në cilën e kanë pamundur ta shohin të tillë, edhe flasim për punë zyre përgjithsisht, apo një punë që ti mund ta marrësh me vete edhe në shtëpi. Strukturuar, le të themi në kompani ku ka shumë elemente dhe funksionon struktura, ama një ndër gjërat më të rëndësishme tashmë e dalë edhe nga një tjetër studim të Universitetit të Harvardit është edhe mosha dhe eksperienca në punë, vjetërsia në punë, që duket se në fakt ndryshe nga çfarë perceptohet edhe gjithmonë është menduar, nuk e di pse në Shqipëri në fakt mosha nuk ecën kundra eksperiencës. Në vendet e tjera të botës është vërtetuar që sa më të vjetër të jenë vjetërsi në punë, sa më shumë vite të kenë eksperiencë, aq më shumë janë profesionistë dhe produktiv të punës së tyre. Dhe ky studim shkon në linjë me shumë studime të tjera që është ngritur edhe si një trend tashmë, që lidhet i çikën edhe me problemet demografike që po hasin bota sot. Iku koha e baby boomers, edhe periudha mas studimit botëror që u lindën shumë fëmijë dhe ata e çuan e zhvilluan teknologjinë në këtë mas që jemi. Kemi të bëjmë me problemin e plagjes popullsisë. Dhe në shumë vende sot po diskutohet se si të kemi mundësi të reintegrojmë punë brezin e moshës së tretë. Kuptohet që produktiviteti ka një problem, një paradoks që nëse e vëmë me një grafik thjesht, ku kemi kohën edhe produktivitetin, edhe ndërkohë dhe pagën, sa më shumë rritet koha e punuarit, bie produktiviteti, por ama supozohet që dikush që ka X vite punë do të ketë një pagë më të lartë se dikush që është mirë. Kështu që krijohet një ndek midis produktivitetit dhe nivelit pagës. Sot po gjehen mënyra dhe quhet longevity, se si të përdoren dhe të bëhen të vlefshëm brezi i tretë, dhe patjetër që rritet produktiviteti, por rritet në një formë tjetër. Po reintegrohen ata persona që dalin pension në kompani për të shërbyer si coach, mentors, si konsulent, brezin e ri, si konsulent, patjetër jo domosdoshmërisht të lidhur me teknologjinë, dhe kjo me këtë përqasje edhe para kanë zgjidhur çështjen e plagjes popullsisë dhe efektet sociale që sjell, efektet financiare, pensionet e merat.
por edhe i kanë dhënë një mundësi brezit të ri që të marrin një eksperiencë edhe më të mirë. Që është e vlefshme. Edhe duhet parë dhe kjo edhe në Shqipëri duhet të ketë disa lëvizje që nga kuadri regulativ për ta mundsuar këtë pjesë. Në Shqipëri përgjithsisht është vënë një mungesë komunikimit dhe dëshirë bashkëpunimi midis brezave në vendin e punës, ama Roden, të falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes me ne. Është bukur kur gjysmën një pjesë mirë të orëve kalon ditën e punës duke marrë pjesë në emisione. Nuk e di si ta bëj emisione nga shtëpia, ishte në një lidhje Skype ose drejt për drejt për shembull. E provojmë ndonjë ditë. Faleminderit Roden Pajaj, ishte me ne në studio për diskutuar për këtë çështjen e produktivitetit në punë. Besoj se ju dham një panoramë më të qartë, ama panoramë më të qartë do përpiqemi të japim tani edhe nëpërmjet lidhjeve që bëjmë që prej fillimit të programit në zonat kryesore në vend, qytetet kryesore për të kuptuar nëse ka patur bllokime, nëse ka patur përmbytje, nëse ka patur problematik të shtuar për shkak të rreshtive që kanë rënë orët e fundit, sipas Institutit të Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit nga llogaritjet hidrologjike. Për arsye të rritjes së rrezikut nga përmbytjet vështruese përgjatë këtyre ditëve, janë vendosur shenja për përmbytje të mundshme nga lumenjtë e vegjël ose zonave urbane për të gjitha qarqet e vendit. Për shkak të intensitetit të lartë, treshjeve rekomandohet të merren masa paraprake edhe ka paralajmërime në zonat që kanë patur edhe më parë vitet e fundit probleme me raste të rreshjeve shumë intensive. Shkojmë tek Lezhë tani, na pret korrespondentja jon Kristiana Pema aty. Mirëmëngjes Lezhë, mirëmëngjes Kristiana. Mirëmëngjes. Situata në qarkun e Lezhës deri më tani paraqitet e qetë. Rreshjet intensive kanë nisur që pas ditën e djeshme duke sjellë përmbytje në lagjen Beslidhja të qytetit të Lezhës, por fal ndërhyrjes së punëtorëve të shërbimeve publike çdo gjë u normalizua shumë shpejt. Sot, rreshjet e shiut aktualisht janë dalur dhe situata është mjaft e qetë. Duhet theksuar se vetëm si pasojë e erave të fuqishme ka patur rrezime të disa pemëve. Aktualisht në Kurbin nuk ka përmbytje, duhet theksuar se vetëm ka patur fryrje të mëdha të lumejve, por deri më tani situata është e qetë. Në Lezhë gjithashtu, si pasojë erave të fuqishme dhe rrjetit të amortizuar, ka patur ndërprerje të energjisë elektrike në shumicën e fshatrave. Po? Falenderojmë shumë që na dhe një panoramë qartë dhe nuk e di si e mendon situatën, duke qenë se të paktën është parashikuar që do të vijojnë ditë të tëra me rreshje shiu. A mund të merren masa paraprakisht që të vijojmë kështu qetë dhe pa problematika përmbytjesh? Nëse rreshjet e shiu do të ndalojnë, nuk do jemi në rrezik, por nëse rreshjet e shiu do të nisin me intensitet të lartë në Kurbin, kemi rrezik për përmbytje, duke qenë se kemi patur dhe 2 përmbytje të mëparshme, ku është përmbytur i gjithë qyteti Kurbinit, por edhe fshatrat. Por ndërhyrja në disa kanale nga bordi i kullimit ka bërë që situata të jetë më e qetë kësaj rralle. Okej, Kristiana, të falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes duke raportuar për ne edhe për të marrë më shumë informacion nga Lezhë edhe gjitha zonat përreth. Tani një konfirmim, kemi publicitet apo do të ecim me këngë dhe Vini është bërë një ironik i madh, El mismo sol, për inat rreshjeve që i diskutojmë këtë mëngjes, Alvaro Soler. Rio de Janeiro, Ledri, por në fakt ne do të shkojmë në Gjakov në një lidhje Skype me disa të rimet vërtet shumë interesante. Janë interesante sepse na kanë surprizuar edhe një herë, na kanë befasuar edhe një herë me shpikjen e tyre të radhës, një shpikje shumë produktive, meqense jemi tek produktiviteti ditën e sotme. Një makinë elektrike, por e krijuar nga zero, dhe nëse flasim për kompani të mëdha, gjigante në botë që arrin të prodhojnë makinat elektrike dhe që janë funksionale dhe përdoren në shumë vende të botës, sikurse ndodh edhe këtu në Shqipëri, ata e kanë krijuar çdo gjë vetë me një mbështetje fare minimale dhe të krijuar çdo gjë nga truri i tyre dhe nga duart e tyre, çka shumë e rëndësishme. Electric Buggy është makinë elektrike urbane krijuar nga 5 të rinj nga organizata Bonevet, moshës 16 deri 18 vjeç. Është një projekt ambicioz, është prezantuar në Gjakov në shtator pas 2 vitesh punë. Ju ka kushtuar 2 vite kohë, që nuk janë pak po të mendoni. Projekti është realizuar në kuadër të programit mësimi i bazuar në projekte nga Bonevet, që është një organizatë jo fytyrëpruese. Të rinjt përveç avancimit në urive teknike, për veten e tyre kanë mësuar të punojnë në ekip në një projekt shumë të madh, edhe të prezantojnë edhe të kërkojnë sponsor, të menaxhojnë projektin dhe resurset e tij në tërësi. Qëllimi kryesor i Electric Buggy është vendoset në shërbim të komunikacionit në çarshinë e vjetër Gjakov zonë me një rëndësi shumë të lartë
të trashëgimisë kulturore dhe tregtare, ju e dini nëse ju ka qelluar rasti të vizitoni ndonjëherë Gjakovën. Ka edhe tëra makina ngjashme elektrike që do të mund zëvendësonin makinat me djegje të brendshme që ndosin ambientin, kryen zhurmë, duke transformuar edhe çarshin e vjetër në Gjakov në një zonë miqësore ndaj ambientit. Për këtë arsye është krijuar edhe nevoja për të krijuar këtë makinë, të cilën ne e prezantojmë sot, sepse do përmendim edhe këtë. Ata kanë punuar fort, do i përmendim kush janë ata që kanë krijuar makinën. Dion, Doli, Gëzim, Haziri, Sina, Nallbani dhe Dorris Manxhuka. Dion, Dolin e kemi tani gati këtë mëngjes në lidhje Skype nga Gjakova për të na treguar për këtë shpike dhe më shumë. Besoj, por na e konfirmon Dioni. Mirëmëngjes. Ja ku janë. Mirëmëngjes. Ju përshëndesim nga Tirana. Përshëndetje nga Gjakova. A isha e sakt Dion me emën i aty në pranë teje? Me Lejen. Me Lejen, okay. Po. Afër. Është shumë mirë. E rëndësishme është që jeni të gjithë pjesëtarë të grupit krijues të kësaj makine që ne na entuziazmoi pasi e diskutuam, por na tregoni pak sa entuziast jeni ju edhe për vetë faktin që tashmë krijuat një makinë të këtij lloji, pasi më herët bët të mundur që të përshtatnit një makinë me djegje benzine në një makinë elektronike. Pse kjo ide tashmë kaq më e avancuar? Para 2 viteve kemi konvertuar, domethënë kemi ndryshuar një makinë për asaj me djegje të brendshme në një makinë elektrike. Por para parasysh që na jena një hapësirë krijuese, na kemi dashur që tash hapi rrodhës për me qenë një makinë elektrike e cila krijohet për vetë makers ose krijuesve të bonevetit, edhe si qëllim kryesor ka mbrojtjen e ambientit edhe luftën kundrejt dotjes së saj. Kjo makinë është ndërtuar, si e thatë edhe unë, brenda 2 viteve në hapësirat krijuese të bonevetit, edhe si e tillë për qëllim tjetër kryesor ka që të arrisë angazhimin e trendëve në teknologji, vendimarrjen të shtoj atyre edhe të bëj menaxhimin e një platforme biznesi ose një projekti të madh. Dion, përpara se të shkojmë tek pyetja tjetër, kush po e mban telefonin teksa ne jemi në lidhjen Skype? Po mban labrimi pjesë stafit bonevetit. Falenderojmë shumë. Okay. Falenderojmë shumë, po thaj mos ta lëvizi kaq shumë telefon. Po, shiko, ne do jemi lëvizje sepse nga aty që duket se është zyra juaj, edhe aty ku iderat hidhen në kompjuter, në programet e posaçme për të krijuar, do të lëvizim për të parë edhe makinën. Ka qelluar ditë me shi edhe në Gjakov, se përndryshe do ishim duke bërë me akoma më shumë lëvizje këtë lidhje nga makina, ama do të njemi me të edhe në këto minuta në vijim. Si u bët bashkë ju? Si u bët bashkë në këtë projekt bonevetit, edhe do shta ju lidhi dëshira e mirë për të krijuar shpikur ndërtuar? Na trego pak Lea ti tani, radha jote. Si fillim kemi aplikuar për projektet edhe jena kon antar vjentor të bonevetit, ku secili kena pas ambicie edhe kena dashur me bëj diçka të re. Kena aplikuar projektet edhe Dioni u kon lideri i grupit ton bashkë me Gëzimin, që u kon bashkë lider, ku gjatë intervistave që na kanë bë, ju kanë bë përshtypje çka kena folë dhe na bë bashkë si ekip. Ma kryesorja u kon që si fillim s'kena mujt mu adaptu, ama tu kalu koha dhe të punu me njëri tjetrin, e kena po mangësit edhe përparësit që i kena të njëri tjetrin, edhe kena marrë që mu bo bashkë si ekip edhe mi bo makinë. Shumë mirë keni bërë, ama teksa na tregoni pak më shumë edhe për dizajnin e makinës, pse jo edhe sa e vështirë ishte që të binit në një mendje së fundmi, mund na e tregoni nëpërmjet pamjeve, sepse ne ju shohim që ju keni monitorët gati edhe aty keni të pasqyruar pikërisht dizajnet e para, ndoshta Dion na trego pak më shumë lidhje me atë se si mbritët deri te dizajni final. Në fillim kur kemi nisur me mendu për dizajne, çka kemi bëu një mbledhje, edhe kemi filluar me një letër të bardhë edhe me një laps. Secili ka shfaq idetë se si ka më duk makina jon, edhe në përfundimin e që ka me qenë një makinë urbane, me dyrë të hapura, edhe ka më konë një hibrid midis makinave që i përdojmë çdo ditë edhe makinave të golfit. Pse është një makinë e cila ka dyrë të hapura, edhe mund të përdoret deri në 4 persona. Makina jon edhe komplet dizajni që bëshej është i realizuar komplet për nesh. Neve na ka marrë shumë kohë pjesa e dizajnit për shkak se asnjëri nuk kemi inxhiniera.
por me anë tutorialave në YouTube, me anë të punëtorive që i kemi organizuar për ne vetë, secili ka arrit mi përvetësu dijet e veta deri në aty që kemi arrit mi dizajnu komplet një makinë. Dhe të mendosh se realisht ka pamjen e makinës golfit edhe momentin e parë që e sheh aty të shkon mendja, por duhet theksuar fakti që e keni ndërtuar vetë, nëse për makinat e golfit janë të angazhuara kompani gjigande, multimiliardere në botë për t'i prodhuar dhe një staf jashtëzakonshëm, fabrika të mëdha. Duhet përshëndetur dhe duhet rrugëtur fakti që makina të cilën ne e shohim edhe nga pamjet, tek e cila ju ftoj të shkoni edhe bashkë tani për të na treguar edhe kështu live në program, e keni bërë totalisht ju, 6 vetë që janë bashkuar për të sjellë në jetë këtë makinë elektrike që për t'ju pyetur, a është tani gati për të përdorur, për të lëvizur, për të dalë në qytet sikurse e pamët nga planet? Për momentin e shi, në Gjakov është të ra shumë shi edhe për shkaqet Motit kes nuk mujmi marrë makinën edhe me dalë qytet, ama mujmi bo një lëvizje shumë të vogël sa me po që makina punën. Pa tjetër. Dhe e drejton ti, apo jo? Po, bën. Bën. Dëgjo, dakord, e rëndësishme është që ju e realizuat këtë projekt, vijoni të lëvizën se ne do t'ju shoqërojmë ndërkohë me fjalë teksa ju ripërsërisim edhe atë se cilat do t'jetë kryesore në pyetje që mos ta keni për problem Dion hiç, se jemi shumë kurioz me e pas si është realizu makina edhe se si duket në finalen e saj, për të ditur më pas se cili është objektivi juaj final në këtë projekt, që do të thotë përveç se ta ktheni dhe çarqin e vjetër në një ambient kthehet misor edhe pa shumë zhurmë edhe makinat të cilat djegin karburant, a keni në plan që ky të jetë një projekt i cili më pas do të zhvillohet deri në prodhime më të shumta që të dalin në treg edhe të mund të përdoret masivisht në qytet? Ideja jonë për këtë projekt që ka fillimi ka qenë që kjo makinë më të qenë një makinë urbane, cila qarkullon vetëm brenda rrugëve të qytetit, është në për rrugët e qarshisë së vjetër. Plani jonë bashkë me një marrëveshje, e cila u bë marrëveshje e gojës me kryetarin e Gjakovës, ka qenë që pasi të nisim mi realizu disa makina të tilla, të cilat janë përfundimtare, për shkak se kjo është vetëm një prototip i cili punon, ne mi prodhu këto makina në numër më të madh, edhe mi largu makinat me djegje të brendshme nga çarshia e vjetër e i përdor vetëm makinat elektrike, për shkak se nuk e ndotin ambientin, nuk kryejnë zhurmë edhe nuk i prishin kubzat, për shkak se nuk është si makinë, nuk është shumë e rëndë siç janë makinat të cilat janë makinat që i përdoren për të. Fantastike fare, të garantoj që edhe në Tiranë do të kishim shumë nevojë për këtë idenë tuaj. Ama na përshëndet pak edhe pjesën tjetër të grupit që është aty duke ju pritur. Mirëmëngjes çuna dhe goca. Tani jeni gati ta ndizni makinën e të na demonstroni live se sa të suksesshëm jeni në projektet tuaja. Hajde Lea. Hajde Lea. Lea bëhet gati. Për ata që më na ndjen nga radioja, vajzat e djemt nga Gjakova tani i kemi pranë makinës Electric Buggy që është gati për të bërë xhiron e parë të këtij mëngjesi edhe për ta bërë live në program edhe për treguar se si këta trinj me jo detyrimisht ta pasionuara pas makinave në vetvete, por ta pasionuar pas një jete më të shëndetshme dhe një jetese në komunitet më të mirë, duke mbrojtur ambientin, kanë arritur në këtë rezultat që është krijimi i kësaj makine, të cilën po e ngjet Lea. Lea mos u nis, të lutem, të hypi dhe djali me telefonin brenda në makinë që ta kemi. Ta shohim pak edhe nga brenda makinës si është dizajni. Shkëti mos ka frikë me Lean duke i dhënë, jo, nuk kemi kështu problemesh. Okej. Lea e gati, ti nuk e patent sepse ende nuk e mbushur moshën, më duket. Po. Me sa Dion, ama jam vetëm 15 vjeçare edhe. Po, je vetëm 15 vjeç, ama është, duhet thënë, është edhe pak më e kollajt për të ngarë këtë lloj makine. Po. Makinë golf. Okej. Gati Lea. Lea shkon në një tjetër miq nga radioja tani për të dalë nga garazhi ku kanë vendosur makinën gjatë natës, edhe rikujtojmë edhe një herë Motin e pafavorshëm në Gjakov, përndryshe do e kishim bërë xhiron deri në orën 10 në program me Electric Buggy. Do të edhe pak çarshin e vjetër atje, pse jo nëpërmjet panojsh që do të vini nga kjo lidhje në Skype me këta të rinj me të vërtetë fantastik që kanë realizuar një projekt që meriton jo vetëm mbështetje, por edhe vlerësimin e të gjithëve. Është Lea
Këtë mëngjes shoferja jon që po na demonstron edhe po ecën me makinën tashmë të krijuar nga i gjithë ekipi në mbështetje nga Bonevet, por është electric buggy e kanë quajtur djemt dhe vajzat nga Gjakova. Deri me sa shpejtësi mund të eci Dion Lea nëse më dëgjoni? Cila është shpejtësia maksimale e electric buggy? Më fola, bën edhe një pyetje? Cila është shpejtësia maksimale? Me sa ecën? Pyetjet për teknike edhe pyetjet për shpejtësi tash mendoj që mund të përgjigj Gëzimi. Gëzimi, hajde. Do me thonë makina e ka një shpejtësi maksimale për 40 km/h. Për më mbush me energji i dën diku 1 orë e gjys, më mbush maksimalisht nga zero. Për të karikuar. Shpejtësinë që ka 40 km/h mundet mi pas një autonomi prej diku 10 deri në 15 km, mvaret në bazë vëzitjes që e bën me makinën, sa ekonomike. Tani afroni të gjithë para kamerës për t'ju përshëndetur edhe për t'ju duartrokitur nga Tirana për këtë punë fantastike që keni bërë, edhe për t'uruar që do të keni akoma më shumë shpikje edhe prodhime të tjera. Akoma më shumë interesante se makina elektrike. Çuna dhe goca ju falenderojmë shumë. Bravo. Bravo ju qoftë. Edhe falenderoni për ne edhe kameramanin që e qau këtë mëngjes lidhen me Skype, duhet thënë edhe kjo. Dhe i themi që nëse është interesuar ka një vend vakant për kameraman pranë Top Channel. Gjithë mirat. Shumë suksese. Përshëndetje Gjakova. Shumë interesante. Ndërkohë unë në momente ndryshme të jetës kuptoj që kam vështirësi në ndrimin thjesht të një llampe. Thën kjo zhv vjen. Sa për diferencën, e kuptoni ku jemi. 9:10 minuta shënon ora e sakt. Flasim tani pak për kërcimin. Kush nuk është i apasionuar pas kërcimit? Ata persona që janë dhe aritmik, që nuk e kanë idenë, ata i pëlqejnë kërcimin sepse është një nga mënyrat se si ne shprehim gjendjen tonë emocionale, botën e brendshme, em të thash. Përveç se e kemi për kënaqësi të kërcejmë gjithkohës, ama ata që e pëlqejnë kërcimin profesionist, edhe janë të apasionuar sidomos pas kërcimit modern, do të keni mundësi që të shihoni edhe në këto ditë të ftohta nëntori dhe me rreshje shfaqje nga më ndryshmet vënë nga trupa shqiptare, por edhe të huaja, të cilat janë pjesë e edicionit të 14 të Festivalit Ndërkombëtar të Dancit Modern dhe Kontemporan. Përveç trupave nga vendi ynë, do të ketë nga Franca, nga Italia, nga Hungaria, nga Austria, edhe ky është një organizim që për vite me radhë, siç koha ka treguar dhe siç eksperjenca e ka treguar më së miri, kushton një rëndësi të madhe promovimit të koreografëve të rinj shqiptar. Për të mësuar më shumë se si kemi arritur deri te i 14 dhe se si kemi shënuar sukses nëpërmjet këtij festivali, kemi sot në studio drejtorin artistik të tij, koreografin e mirënjohur Gjergj Prevazi. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe Gjergj, edhe 14 vite punë, 14 edicione të festivalit, na thuaj si po e vlerëson deri tani si ka shkuar ky edicion i 14? Natyrisht janë 14 vite shumë të rëndësishme, jo thjesht dhe vetëm për mua si drejtues i tij, por dhe si një, le të themi, po ta krahasojmë një prind i cili kujdeset për fëmijën e tij për të rritur. E ke adoleshente. Sigurisht është gjithnjë më vështirë, sidomos në kushtet tona, të mbash diçka permanente, të cilën ti e rrit e përkujdesesh për të, për një arsye, por natyrisht pa dashur të imitojsh për një politikani, me dashuri në fakt, me një sensibilitet veçantë dhe me përkrajen e deri diku të institucioneve, siç është Ministria e Kulturës, Bashkia e Durrësit, por prej 4 vitesh edhe Ministria e Kulturës, Rinisë, Sporteve e Prishtinës, pa harruar dhe një mbështetje shumë të rëndësishme që japin fondacionet e huaja apo institutet e huaja të kulturës në Tiranë, siç është Instituti Italian të Kulturës, Goethe Institut, Ambasada Hungareze, Ambasada Franceze apo Alianca Franceze. Të gjitha këto bëjnë mundur dhe që ti të ndjesh pjesëtar i një familje të madhe, që dëshiron në fakt të ofrojë publikut shqiptar një formë danci që
përfshin kërkimet më të reja në fushën e dansit kontemporan europian dhe më gjerës europian. Ne përmendëm Francë, Hungari, Itali, Austri, sa është numri i trupave që që janë pjesë e edicionit 14? Bëhet fjalë për 8 trupa në 14 prezantime nga vetë emri Albania Dance Meeting. Prezantimet bëhen në Tiranë kryesisht, por edhe në qytete të tjera siç është Durrësi, si vjet kemi qenë në Shkodër, në Vlorë, në Korçë dhe në Prishtinë fillojmë ditën e shtunë. Ndërkohë Gjergj, pa diskutim që të gjithë trupat dhe të gjithë koreografët falin në emocione dhe janë veçantë, po a ka një artist, ka një koreograf që mund të jetë disi më i veçantë në atë rrisin që sjell edhe për publikun shqiptar? Siç e thash, festivali ka krijuar tashmë një profil të tij. Festivali është partner me një nga networket më të famshme edhe më të njohura të dansit kontemporan europian, siç është Airwaves. Dhe ne sjellim kryesisht artistë të cilët nuk janë, po themi, në kulmin e karrierës të tyre, por premtojnë të jenë. Një nga të cilët është edhe Ferenc Fer, që ne po e shohim në kuadrot, që është në mbulim. Ferenc Fer në fakt është hera e tretë që vjen në festivalin ton, ka qenë shumë i ri kur ka ardhur në fillimet e tij. Sot është një nga emrat më të spikatur të dansit kontemporan europian, me tur në të gjithë botën. Nga është ky? Nga Hungaria, është nga Budapesti, por sot artistët në fakt janë në kuptimin e mirë të fjalës pa dhe, sepse një artist si Ferenc Fer është vazhdimisht në tur, në shfaqje, në mësimdhënie, pra kam kënaqësinë të pohoj në këtë rast, me që dhe ju ngacmuat së do pak me ndjesitë veçanta që parmbrëm ka qenë në skenën e Art Turbinës, një nga personalitetet e padiskutueshme të dansit kontemporan europian dhe një mik tashmë i afërt i festivalit tonë. Ferenc ka fituar edhe festivalin dansit në Hungari. Po. Kështu që interpreton në shfaqjen që quhet Morgan and Freeman. Dhe duket se e ka ngacmuar publikun, domethënë e ka pëlqyer. Në fakt ai ka interpretuar pjesën më të madhe të kohës me një papërt, me një kukull në dorë. Në thelb fakt është dialogu që gjithë secili nga ne kemi me veten, me pjesë të veçanta të karakterit ton, me double karakterin. Ai e ka transmetuar këtë në mënyrë fantastike, jo thjesht dhe vetëm emocionale, por me një koncept jashtëzakonisht interesant, me një dialogim të përhershëm dhe në shfaqjen e impulseve të tij dhe impulseve tona të thella që shpesh herë nuk arrim t'i themi, ai ka arritur ta përcjellë në një mënyrë fantastike, ku audienca e përbër nga gjeneratat ndryshme, nga fëmijë deri te mosha e tretë. Janë përfshirë fëmijët në këtë edicion edhe më shumë. Me thënë, ka një lloj vëmendje më të madhe këtë edicion. Ne sjellim një shfaqje nga Franca që i dedikohet fëmijëve. Është Happy Manif quhet, është një produksion shumë i suksesshëm gjithashtu. I dedikohet fëmijëve. Ne kemi disa vite në fakt që kemi çelur po themi 2 dritare të rëndësishme në festivalin tonë, një nga të cilat është shfaqje që janë të dedikuara për fëmijë. Po kur themi fëmijë, çfarë moshe është? Nga mosha 6 deri 11 vjeç, kjo shfaqje për cilën po flasim, do jetë në ambient hapur, do jetë në hapësirat e liçenit të Tiranës. E kemi sigurisht të organizuar me 2 shkolla, me shkollën Victor Hugo dhe Albanat, të cilët janë treguar të gatshëm të bashkëpunojnë me ne. Është shumë e rëndësishme në fakt që festivali mos mbetet thjesht sjellën sa shfaqje këtu vin kush vjen dhe ishe dhe ikin. Po festivali ka pjesë të rëndësishme të edukimit për audiencën e re, çka siç u thash e rrit dimensionin e tij dhe pse jo përgatit një spektator të arshëm më të kualifikuar se sa i kemi edukuar ne më përpara. Diskutim dhe është mirë që fëmijët të rriten dhe të edukohen me art dhe sidomos me art mirë, sjellni një traditë tashmë 14 vjeçare si ky festival, por si do të vijojnë netët, Gjergje, dhe në natën finale kush është trupa që do të performojë? Atëre, ne vijojmë, siç u thash, të shtunën në Prishtinë, me një shfaqje që vjen nga Italia, një shfaqje
shumë interesante. Të hënën do të jetë po një shfaqje në Art Turbina. Me datë 13 është kjo shfaqje që Happy Manif, që është dedikuar audiencës së re. Pastaj ne do të vijojmë me koreograf të rinj shqiptar. Pra, siç u thash, dritarja e dytë e madhe e festivalit ton është pikërisht për të rinj që aspirojnë të futen në estetikën e dancit kontemporan, dancit bashkëkor, duke dhënë atyre një shans. Ne gjithë e dimë që mundësitë në Shqipëri janë të limituara për artistët e rinj, por festivali me ato mundësitë e pakta që ka përpiqet të bëjë maksimumin e tij që të bëhen pjesë e agjendës së një festivali ndërkombëtar dhe emra të ri, ndoshta të panjohur shumë për publikun ton, por të përpiqen të hyjnë në tregun ndërkombëtar, sepse festivali është një agjendë ndërkombëtare. Një lloj katapultimi, një lloj trampoline e mirë. Absolutisht po, dhe festivalin tonë e vizitojnë kohë pas kohe personalitetet ndryshme të fushës së menaxhimit të dancit, selektor festivalesh ndërkombëtare, producentë të cilët kërkojnë një treg i mirëfillt. Një treg i mirëfillt mund ta konsiderojmë kështu. Dhe shumë i mirë, po në 14 vite këta të rinj dhe fakti që festivali në një ndër shtyllat kryesore bazike ti ka patur dhe promovimin e këtyre talenteve të reja. Si e ke parë deri më sot, Gjergj? Ka ardhur gjithmonë në rritje dhe e ka bërë le të themi, ka kryer këtë mision të mirë? Unë kam kënaqësi të them se një numër jo i vogël koreografësh të rinj shqiptar apo kërcimtarësh të rinj shqiptar janë pjesë sot e kompanive nga më të rëndësishme në Europë. Disa prej cilëve natyrisht janë katapultuar në një mënyrë ose në një tjetër nëpërmjet festivalit. Natyrisht ne nuk kemi leva Arkimedit që i hedhim dhe lëshojmë. Por natyrisht ne japim një mundësi, japim një shans. Unë mund të them se aktualisht shfaqja që ne do të kemi, që do të jetë premier në festival, është një shfaqje e dy koreografëve të ri, Fioral Doçi dhe Rosela Pelliciotti, të cilët njëkohësisht kanë qenë pjesë e disa produksioneve ndërkombëtare. Jo më larg se vitin e kaluar, ata kanë qenë pjesë e një produksioni në Zvicër me një kompani shumë të njohur, kompania Linga. Fiorali gjithashtu ka punuar disa herë në një kompani italiane të dancit bashkëkor. Pra këto janë mundësi. Mos mendojmë që këta njerëz ikin dhe nuk kthehen, pra sot lëvizja është jashtëzakonisht e madhe. Thjesht ka një mundësi më shumë. Ka një mundësi më shumë. Më kujtohet para 2 vitesh ishte një kompani zvicerane dhe ishte një djalë, një kërcimtar shumë interesant, mbajti edhe një workshop këtu, grek. Dhe i thash, ku jetoni? Tha, pyetje pak e çuditshme. Po pse i thash? Në fakt unë jam me pasaport greke, tha. Rezidencën e kam në Athinë, por jetoj ndërmjet Lozanës edhe Londrës, njëkohësisht kohë pas kohë gjatë vitit shkoj edhe në New York. Okej. Dihet që shtëpia e artistit është bota e gjitha dhe kjo është veçantia e dikujt që merret me art dhe bën art. Por gjithsesi festivali nuk ka kaluar asnjë vit pa provokuar. Edhe këtë vit në ç'formë keni menduar të provokoni në gjithë tërësinë e elementeve artistik? Shpeshherë provokimi po them keq kuptohet në Shqipëri, se lidhet me provokimi jo gjithmonë është i keq, do të them. Jo, në kuptimin që provokim ne rëndom quajmë, po themi shfaqjet nudo ose diçka të kësaj natyre. Po dhe në mesazhe. Unë do të thosha që provokimi, çdo kërkim është një provokim. Sepse çdo kërkim artistik në thelb kërkon të nxjerrë në sipërfaqe brendin tonë shpirtëror. Diçka që flet tek secili prej nesh. Pikërisht atë që masa e gjerë e njerëzve nuk arrin ta prononcojnë, nuk arrin ta artikulojnë. Pra, në këtë kuptim, një shfaqje ndryshe, një shfaqje në cilën spektatori nuk është i përgatitur se çfarë do të shkojë të shohë, atëherë në këtë rast ai ndjehet i provokuar nga çfarë sheh dhe çfarë percepton gjatë performancës. Pse jo shfaqjet në të cilat ne sjellim, unë gjithmonë e kam thënë këtë punë, nuk janë shfaqjet të cilat konsumohen në kohën në cilën spektatori sheh shfaqjen, por i bën ata të mendojnë, i bën ata të reflektojnë për aspekte të ndryshme. Edhe ky është një provokim. Po patjetër edhe ky është një provokim. Sidomos nëse konsiderojmë edhe dance theater që është një zhanër që i vjen ndihmë kërcimtarëve edhe në formën se si interpretojnë, edhe pse i ri apo jo.
Nuk do të thosh ai ri, është shumë i njohur në Europë, te ne është i ri, te ne është i ri, po shiko, ne brezat e ri janë gjithmonë një tjetër më tepër në kontakt me çfarë ndodh në perëndim ndërmjet teknologjisë, ndërmjet formave të tjera. Ajo që doja unë të shtoja në të rast është që tek ne vazhdon të mungojë një edukim kapilar që nga parashkollorët e në vazhdimsi me dansin përgjithësi, po dhe me artin përgjithësi, po dhe me dansin veçanti, sepse ne jemi kom fakt. Që kemi në gen kërcimin, si thatë dhe ju, ne kemi qef gjithë kërcimin. Ashtu me tonën ama dim, me tonën dim, edhe gjithë ata që e pëlqejnë mos ta humbasin ditët e mbetura të festivalit të Dancit Modern edhe Kontemporan, besoj edhe përpos gjithë vështirësive, kokdhembjes edhe probleme që dalin rrugës, është gjithmonë kënaqësi ti jesh pjesë e këtij organizimi, kam përshtypjen duke qenë edhe kreu, edhe duke patur çdo gjë nën monitorim. Më thënë, e shion dhe këtë pjesë. Sigurisht, sepse siç u thash në fillim, kjo pa një ngasje vërtet shpirtërore të brendshme, kjo nuk mund të realizohet. Natyrisht ne kemi ato përkraje që kemi, që u thash, por gjithnjë që janë jo të mjaftueshme. Ky është i vetmi festival në Shqipëri dhe në këtë rast shfrytëzoj këtë mundësi për të përthirrur institucionet shqiptare që ta kthejnë kokën pak më shumë drejt këtij festivali, sepse është një agjendë ndërkombëtare dhe është një formë bashkëkohore e arti, e cila vërtet na bën pjesë të integrimeve europiane, kështu në mënyrë gati të padukshme, por të gjithë artistët që vinë krijojnë një përshtypje për vendin tonë, për festivalin, për audiencën shqiptare, pra bëjmë share vendin tonë nëpërmjet një forme arti. Dhe le të jetë arti gjithmonë ambasadori më i mirë që promovon vlerat e vërteta të vendit tonë, dhe kjo s'ka nevojë as diskutohet. Ka qenë gjithmonë në fakt. Meqense ti je artist, ne të përshëndesim shumë me një këngë shumë të bukur, Brazilian Soul nga Nox, edhe Sofi Tucker shumë e bukur. Kështu që me këtë po të përcjell. Çfarë vjen nga soul gjithmonë është gjithmonë e bukur. Kthehemi pas pak në program miq. Bashkohet studios Kujtim Prodani. Ndonjëherë me këtë shiun dhe me këtë kohën nothing else matters përveç se muzikës të mirë edhe gjendjes që transmeton. Edhe kjo këngë na riktheu në këtë pjesë programit, në pjesën e fundit, për të folur me një prej kantautorëve më të veçantë në Shqipëri, edhe duhet thënë se përgjatë më shumë se 30 viteve të fundit ai është prezantuar me publikime dhe me projekte muzikore të veçanta në stilin e tij, po që kanë gjetur gjithmonë vend edhe unë tani që po flasim në këtë moment kam ende në mendje refrenin të ftoj unë sot për një birr Gabriel. Po nuk do ndalemi këtu sepse kanë kaluar shumë kohë dhe ka patur gjëra të tjera përgjatë gjithë këtyre viteve. Po flasim pikërisht për Kujtim Prodanin, i cili së fundmi ka sjell koncertin e tij I Am From Tirana. Nata e parë është mbajtur pikërisht mbrëm në orën 20 në Teatrin Kombëtar Eksperimental në Art Turbina. Koncert fakti i cili do të vijë edhe ditën e sotme. Nëse keni kaluar rastisht andaj keni parë dhe posterin e madh që është edhe në ekran tani, që lajmëronte mbajtjen e këtij koncerti dyditor tek Art Turbina për gjithë ata që e pëlqejnë muzikën që Kujtim Prodani bën. Përpos kësaj, vetëm disa kohë më parë ka sjellë projektin muzikor Xhelozia, që është shumë interesant. Këtë këngë ka shkruar babai i tij në mars të vitit 1989, kompozitori i famshëm Agim Prodani, dhe që prej shumë kohësh kishte mbetur në sirtar. Doli nga sirtari dhe u publikua, doli nga shtëpia dhe erdhi në studio Kujtim Prodani. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se u gjej. Fole aq bukur sa tash mund ta mbyllësh emisionin. E mbyllim si mos themi më asgjë. Gjithçka që unë do them nuk mund të këlloj kaq. Faleminderit shumë, po duket artisti që hyn në studio direkt me komplimenta. Si u zgjove sot? S'jam zgjuar akoma. I lodhur besoj. I kënaqur. Që do thotë kam përjetuar momente lumturie. Na i trego pak si shkoi nata e parë e koncertit, që do të jetë edhe sot, edhe gjithë ata që na dëgjojnë këtë mëngjes kanë një shans më shumë për ta ndjekur. Në orën 20 me gjithë kohën e keqe, po uroj të mos ketë rreshje të fuqishme deri në darkë. Emocion i mrekullueshëm. Emocion artisti ka shpesh, gjatë ditës, gjatë javës, gjatë muajit, por ai i mbrëmshmi ishte i veçantë. Nuk më vjen as pak rënd të them që më rodhe edhe një pikë lot, po kisha syze të tjera të errta dhe nuk dukej. Mbuluaj lot. Po sepse nëse thonë që burrat nuk qajnë, nuk derdhin lot, por artistët e derdhin nga një pikë lot nganjëherë sepse loti është i lidhur direkt me emocionin, them mund të paktën. Një publik i mrekullueshëm, një atmosferë fantastike, një program akustik premier nga ana ime në Shqipëri, sepse un jam shoqëruar edhe nga orkestra simfonike, por thash
në këtë moment, me këtë format që ti ke zgjedhur, me këtë repertor, do të ishte bukur, shkon një piano e kuqe dhe një kitarë akustike. Një pasqyrë të kuqe që besojmë se jo, ishin blume të kuqe. Blume të kuqe. Po, ndërkohë, sa kohë kishe ti që e mendoje këtë koncert? I'm from Tirana. Kisha vite, të paktën 6-7 vite që e mendoja. E kam realizuar në 96 në Vjenë, natyrisht me tjetër publik, me tjetër repertor, në gjermanisht, në frëngjisht, dhe funksionoi. Dhe 25 vite tash lërë kujtim se në Shqipëri tash është e vështirë ti mbledhësh 100 apo 150 dashamirës të muzikës time bashk, dhe kjo më ka stepur disi. Dhe një mbrëmje të bukur thash, no, kjo nuk shkon më kështu, kjo do bëhet, dhe unë kam një natë pa parë. Saktove 2 net që janë 6 dhe 7. Që janë 6 dhe 7 sepse salla është shumë e vogël, janë 150, është salla e vogël e teatrit Turbina, 150 vëndësha, dhe është pak. Nuk ka një domethënie tjetër për zgjedhja e datave, ishte krejtësisht agjend. Po ky program shkon shumë në një ambient intim, siç është ajo sallë. Mund të ishte edhe salla e madhe me 400 vende, po jo, është e vështirë të komunikosh në formatin që unë sjell me publikun kur janë 400 vende ulcesh. Përgjithsisht me kalimin e viteve ndryshojnë gjëra, ndryshon edhe perceptimi që artisti ka për produktin e tij. Edhe mund t'i mblidhje të gjithë në një natë 400 vetë, ose mund t'i ndaje, se si edhe ti thua, ke një lloj komunikimi më ndërpersonal, më të veçantë, që për artistin është shumë i rëndësishëm, padyshim, edhe për publikun. Po kur thua që do të ishte vështirë të mblidhesh shumë njerëz që pëlqejnë muzikën akustike, ka të bëjë me faktin që muzika ka ndryshuar, tregu ka ndryshuar, shihet muzikore ka ndryshuar, edhe ndoshta nuk përkojnë me atë që ti ke nisur prej më shumë se 30 vitesh, 35 vite gati për të bërë. Ka një tjetër problem tek ne. Cili është? Njerëzit janë të lodhur. Të lodhur nga? Nga gjithçka, nga mëngjesi deri në darkë. Është jeta shumë stresante dhe kjo sjell që vëmendja tek arti të jetë minimale. Që të shijosh artin duhet të kesh qetësi të brendshme. Është luks, më thënë, deri diku është luks që ti kesh disa gjëra në vijë edhe që ta shijosh artin siç ti thua. Është luks, po un kam frikë që ky lloj luksi tek ne mungon. Mund të vi dikur, por për momentin është një boshllëk, është një vakum. Unë kam përjetuar momente koncertale dhe në 2003-2004, ka qenë tjetër atmosferë. Njerëzit dhuronin shumë në natyrshëm buzëqeshje, qoftë dhe në rrugë. Sot janë të ngurtë, ulin ashtu, të ngrysur, zë ta thoja, kok ulur në stresin e hallin e përditshëm, dhe kjo ndikon dhe në sallën e koncertit, pa diskutim. Kjo është bindja ime. Në emocioni që marrin dhe japin, se pa diskutim momentin që të zien koka vetëm nga hallet, sigurisht duket që ka shumë filtra që e pengojnë muzikën dhe portojnë tek ti edhe të mbrit deri tek shpirti, ashtu siç ti po thua, për të marrë dhe emocionin e vërtet. Padyshim, por mbrëm ma dhan këtë emocion. Është një fjalë shumë e bukur, shastisje. Unë mbrëm u shastisa, sa nuk pata fuqile të them as të falenderoj her pas here. Po thoja kujtim, shijoje se si dihet kur vjen më rasti, sepse kjo është ajo që unë dua të bëj. Ndoshta sot do të kesh kohë që të falenderosh dhe do jesh disi më. Natyrisht do kem kohë, uroj të ketë pjesëmarrje sepse koha bën të vetën dhe njerëzit ndikojnë edhe nga kushtet atmosferike, natyrisht. Po mendoj që është më bukur teksa bie shitjesh në një koncert tëndin e dëgjosh një muzikë. Koncerti nuk është jashtë, vajzë, është brenda, nuk dëgjosh. Kështu që prandaj dëgjohet me këto ndërtime që kemi ne. E shiu të bën më romantike gjithsesi. Dakor, po shikoj si e interpreton ti, po nuk janë të gjithë në një mendje. Domethënë kitara, pianoja dhe një zhurmë e lehtë shiu, më romantike se kaq. Ja, ky është videoklipi, ja. Videoklipi, tani kujtim, je dedikuar Tiranës gjithmonë, edhe në 2003 festival ke qenë me një këngë I'm from Tirana, koncertin vendose ta silli I'm from Tirana, ke gjithmonë një lidhje dhe dashuri me Tiranën. Çfarë do të bënte ty të ikte pa kjo dashuri e Tiranës? Se e kemi qartazi panoramën që e dashuron qytetin. Është shumë kollajt, mos flasin fare më për Tiranën. Po unë sridot pa folur. I am from Tirana titullohet programi për faktin që gjithçka ka filluar tek shkolla Kongresi Përmetit në moshën 6 vjeç e 30 dhe e 30. Në 6 vjeç e gjysmë dhe 6.5, bravo 6.5, 6.6 diçka kështu në shtator dhe vazhdon ende sot, pra kanë kaluar 50 vjet. Kështu që dua unë jam i lidhur pas gjithçmërisht me këtë qytet. S'duhet të ndërpres në këtë moment, në këtë rrëfim kaq emocional, po jo se mund të rrëfejmë 3 orë dhe di që programi mbaron në 10:05. Jo, mos u shqetëso, kemi kohë. Nuk është çështje e Tiranës, vendin e bëjnë njerëzit. Tu janë 10, 15, 20, 100, 150 njerëz që un kam nevojë t'i takoj, t'i shoh, t'i dëgjoj zërin në telefon. Ky është qyteti, kjo është Tirana.
Edhe në Vienën e bëjnë austriakët. Unë po të kisha këta 150-200 miqë, dëshiroj t'i kem ose të njohur ose bashkëpunëtor afër, njeriu ndihet kudo. Bota është për mua një tepsi. Për mua duhen hequr fare kufit. Tirana, Brukseli, Vjena, Berlini, Parisi etj. Po shtetet duhet ketë më. Njerëzit jetojnë në thonjza në një tepsi. Është globi. Ha? Sidomos artistët. Kështu e shikoj unë. Me ato syze edhe unë kështu do e shija. Dëgjoj. Me ato syze të veçanta në këtë sens e kisha. Një është ngjyrave thënë. Tani Dari. Ti po flisje për këtë pjesën dhe ke shumë drejt, unë e mirë kuptoj. Pastaj kur kujtove kthimin pas në kohë vitet që kalojnë edhe sa shumë gjëra kanë ndryshuar, qoftë mirë qoftë për keq. Si ja bën që nuk për ty koha ka ndaluar, ka stopuar edhe gjithë këto vite që ti përmend, kur të sheh pastaj nuk na dalin llogarit. Se ti mund të flasësh një orë për emocionet tua, po unë ngelem si përfaqësor, do flas për çështjen që si t'ja bëjmë për luftën ndaj moshës, e kisha fjalën. Luftën ndaj moshës? Po sikur njeriu do të tregoj sekret. Ja çfarë ka, sikur të ftohet kaq shpesh në emisionin e mëngjesit. Ne jemi gjithë ditën këtu dhe prapë po plakemi çdo ditë më shumë. Për zonë një energji pozitive. Mosha kaq, po ty duket se ka ndaluar realisht. 5.6. 5.6. Po 5.6 po. I ka gjitha me pikë në mes. Po 5.6 është po. Madje kam shkruar edhe një këngë para 1-2 viti, prefiksi 5. Nuk është dhe aq i dhimbshëm sa Tiglon, se ka 6, ka 7, ka 8, ka 9, po unë ndjej mirë, nuk ka rëndësi e ndjeja se ndjej. Sa vjeç e ndjen veten realisht, me një përgjigje sinqert. Orët e punës i ka dhe motori im, mos harrojmë këtë. Pa diskutim. Po nuk ndihen pra. Sa ndihesh? Po nuk ndihen, po i ndjen mjeku atje kur shkon. Edhe të bën check-upin. Ai bën check-upin dhe thot kujtim, i kaq. Qetso, kujtim. Unë ndihem plot energji. Të them kjo mjafton. Si përgjigje po. Që mos bëjnë ai gabim tash thonë ik martizën atë. Ja. Na fol ende pak për koncertin, se sigurisht që aty është i gjithë interesi kryesor i yni dhe aty duhet të jetë edhe i gjithë publiku dashamirës ndaj artit të mirë, muzikës të mirë. Ka të ftuar koncertit tënd? Na i trego pak dhe pse konkretisht ata? Padyshim. Ton Deda, Eltona, Eranda Libohova, më falni, dhe Ardian Trevicka. Pse Elton Deda? Është muzikant i shkëlqyer dhe muzikant shkëlqyer ka shumë në glob. Po mbi gjitha është një super njeri. Është shumë i mirë në shpirt, është përçon vetëm energji pozitive. Unë e kam shumë xhan. Dhe nuk është asnjë rastësi që të gjithë jenë në një mendje në këtë pjesë. Nuk e di, po ky është opinioni im dhe me Ton Dedën ndam emocion të përbashkët, sepse ai është shqiptaro-amerikan ose amerikano-shqiptar, si ta doj, nëse na ndjek në këtë orë të mëngjesit. Ndam emocionin e këngës I am from Tirana. Kur ke qenë emigrant, po emigrant i hershëm, jo si këta tash që shkojnë me karta krediti, me lukse. Emigrant me një trajse, me trajse, po dhe pret familja, quhet emigracion. Emigracioni klasik ka qenë ai 90-91-shit. Ndaj mendova që Toni e ka atë ndjesinë e mallit, të emocionit për qytetin, për vetlindjen, ose unë, si thot populli, ja fus kot, po unë kështu e perceptova dhe doli një duet shumë simpatik, shumë rënqetës, Eltoni në mënyrën e tij të kënduarit, unë në mënyrën time. Shumë bukur. Dikur do të transmetohet sepse është xhiruar për koncertin, do xhirohet edhe sot edhe do të ketë një post-produksion për të nxjerrë një produkt kualitativ. Ndërkohë, jemi nëntor, 6 dhe 7 nëntor janë datat e rezervuara nga ty për koncertin. Ti ke patur një lloj, le të themi, projekti edhe plani tjetër për të çuar një këngë edhe për të marrë pjesë tek festivali i fundvitit që afron. Dole që dole. Do dilja patjetër, çfarë të gënjeu që do dilja aty. Po, jo. Djeva që mezi prisë. Por kënga nuk u pranua. S'ka problem fare. Jo, duam atë përgjigjen e vërtet, me thënë drejtën, jo atë përgjigjen. Atë përgjigjen e vërtet? Po, tënde. Se nuk u pranua kënga? Po, edhe si e përjetove ti gjithë këtë zhurmë. Ti je shumë e re, edhe djali shumë i ri, dhe Qyrfyçi jeni të ri, po gjenerata ime e mban mend që dikur ka qenë një revistë që quhej revista Hosteni, por viteve 90. Hosteni, më them që kam një kopje në shtëpi se ne nuk hedhim asgjë. Ose kemi trashëguar batutën. Okej, shumë bukur. Në faqen e fundit të revistës Hosteni, kish gjithmonë proverba. Dhe një prej tyre më ka mbetur në mend kur isha 8 apo 9 vjeç. Ku shkruaj? Ndoshta ishte arabe, ndoshta kjo s'më kujtohet, s'dua të gaboj, por thuaj, duam apo pëlqej më shumë ata që na ngjajnë. Pra, unë e lidh këtë me këngën e festivalit. Ose unë apo muzika ime nuk ngjan me organizatorët, me shijen e tyre artistike, ose ajo e Agim Prodanit edhe më shumë. Pra thjesht kam përzgjedhur ato element, ato këngë, ata këngëtar
që mendojnë që mund të bëjnë një spektakël të konceptuar ndryshe nga ata. Pra ajo që ata ofrojnë, me siguri nuk ngjan me mua se ndryshe do isha pjesë. Okej, ti edhe një përgjigje duke edhe justifikuar. Tash do rinë dhe 1 orë tash, dhe shtym programin. Edhe 2 minuta, edhe 2 minuta maksimumi. Nuk jam nga ata që filloj dhe kritikoj sepse ama një përgjigje mund ta japësh. Që do të thotë, momenti që more lajmi që kënga nuk ka kaluar seleksionimin e parë, le të themi, u mërzite, u revoltove, terdi pa keq. Fjala revolt ka kohë që është fshirë, se un kam 13 vite që jam rikthyer në Shqipëri dhe kam filluar ta marr vetëm në të mirë, se po se morë vetëm në të mirë, 1 minutë. Është më mirë të mos punosh këtu. Kemi vetëm 1 minutë. 1 minutë, mbaruam. Më erdhi keq dhe në çast mora telefonin. Lorin, se Lorin Terezi ka regjistruar videoklipin. E mbarojmë dot për 2 ditë për 2 net. Kujtim tha, çfarë thua? E mbarojmë dot apo jo? E mbarojmë tha. Dhe për 2 ditë për 2 net u realizua videoklipi. Dhe ka bër si thua, ka prekur njerëzit, kryesisht seksin femër, saqë më duket sikur e dha atë mesazhin që donte të jepte i mat para 30 vitesh. Pra, me festival, pa festival, arti dhe e mira dhe kënga e mira. Derisa është pëlqyer, tregon që ka një vllai vlere. Thën këto në 20 sekondë e fundit, mendon se do kishte humbur, le të themi, edhe gjithë koncepti këngës, ideja këngës, ndjesia e këngës, nëse do të ishte pranuar në festival? Ajo mund të ishte pranuar në festival, do kishte efekt tjetër, por unë s'do ta kisha lënë pa videoklip. Okej. Gjithsesi. Imagjoni pak se si do të jetë sot në darkë. Sot në darkë patjetër, por edhe kujtim Prodanin në Eurovision, po të mendojnë në një performancë atje, ndoshta për vitet e ardhshme. Apo nuk është dëshira jote kryesore dhe thelbësore? Unë nuk I them jo skenës, nuk I them jo suksesit, nuk I them jo aventurës. Unë rrezikoj në karrierën time. Më pëlqen, madje edhe trokitja ndër në fali e festivalit ishte një lloj rreziku. Unë e di si funksionojnë festivalet. Kam qenë antar i jurie, kam qenë kryetar i jurie etj. Kështu që atë çfarë ndodhi, atë përgjegjësi e marr unë. Ose pranoj të trokas, ose nuk pranoj. Po pranova trokas, do mbyll gojen, ose do pranoj realitetin. Kujtim faleminderit shumë. 35 vite karrierë që do të mund t'i shihoni edhe sot në koncertin në natën e dytë, që mbahet pikërisht në Teatrin Kombëtar Eksperimental, mund të shkoni atje në orën 20. Ke turbina që mos ketë ka turbina, shumë e rëndësishme edhe kjo. Faleminderit shumë Kujtim Prodani që ishte këngëtar në Wake Up. Ditë të mbarë. Ne e mbyllim kështu mirë bashkë. Sot nxjerr lotin nga syri tjetër që se smet shojmë, duhet të miq jemi nesër, kalofshim, mos harroni, ju duam shumë. Mirupafshim.